ishte katër korriku, si këtë ditë, 226 vjetë më parë, në vitin e largët 1776, 13 kolonisht pallën pavarësinë e tyre nga Britania e Madhe, dhe inkohësisht hodhën bazat e një shteti të ri në botë që më vonë mori emrin Shtetet Bashkuara të Amerikës. Thomas Jefferson, që shkroi tekstin bashkë me John Adams, Benjamin Franklin, Roger Sherman dhe Robert Livingstone, ishin 5 kongresmenë që i dhanë Kongresit proklamatën për shkëputjen e madhe të Amerikës nga Britania e Madhe. Dhe që në këtë proklamat, kur një e pesa e Shtetet Bashkuara të Amerikës ishin sklever, popullarët e kombit të ri shkruan, të gjithë njerëzit janë të barabartë. Ironikisht, më katër korrik ditën kur ata veçpallën pavarur, në ditarin e tij mbreti anglis George III shkruajti: "Sot asgjë më rëndësi, që nga ky moment shteti i ri u zmadhua, u rrit dhe gjithçka e bëri me punë dhe me luftë, duke ndërtuar shteti dhe me luftë duke u shkëputur nga Britania e Madhe." Vetëm në pak dekada, Shtetet Bashkuara të Amerikës u zhndërrua në kampionin e lirisë dhe demokracisë të botë, ajsa sot i vetmi komb ai amerikan ka një përkufizim të saktë të ardhur nga një emigrant fermer francez që botoi në një gazetë dhe quhej Michel Guillaume. Shkroi Guillaume, ç'është një amerikan? Ai, pra amerikani, emigrant i Amerikës, sapo mbrin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, lë pas para gjykimeve dhe sjelljeve veta dhe fiton një mënyrë të re të sjelluri dhe të menduari. Këtu njerëzit nga të gjitha kombet shkrihen në një rast të re njerëzore, në një njerëz të ri që vepron mbi bazën parimeve të reja. Ai mëshiron ide të reja e formon opinione të reja. Ky është amerikani. Njerëzit të cilët në vendin e tyre kanë ndjer shijen e urrëties për buzës, kur vin në Amerikë bën njerëz të lirë nga meskiniteti e urrëtet e vjetra. Fillon një jetë të re e ndrojnë vetveten. Këtu qytetari amerikan mund të ndodhë të ketë gjyshin nga Anglia, gjyshin nga Holanda e vetë martuar me një franceze. Nga martesa i lindin 4 djem, të cilët martohen me 4 gra nga 4 kombe të ndryshme. Ky ishte diçka e veçantë që nuk mund ndodhte në Evropë, ku njerëzit martoheshin brenda fesë së tyre. Ne nuk kemi princer për të cilët duhet të roptohemi e të vritemi. Ne kemi shoqërinë më të përsosur që ekziston sot në botë. Këtu njeriu është i lirë ashtu siç duhet të jetë. Është liria dhe mundësitë që e kanë bërë këtë vend të madh, në shtëpi me shtëpi të mira, rrugë të mira, ura, pemë, orkide, lëndina, aty ku 100 vjet më parë kishte vetëm tokë të egër të pakultivuar. Këtu ligjet e lejojnë qytetarin që të fajsojë pa frikë guvernatorëve dhe të tjerët. Në Amerikë erdhën njerëz që u ishte mbushur kupa nga hallet e problemet në me të shkuarën. Ata kishin vuajtur nga diskriminimi klasor, fetar, nga përbuzja e pasurve. Këtu njerëzit e ardhur nga tërë bota shkrihen duke formuar një njerëz të ri, puna dhe prosperiteti të cilit do sillte ndryshime të mëdha në botë. Në vitin 1884, një djalë i ri me emrin Kol Kristofori nga fshati Katundi i Korçës u bë shqiptari i parë që shkoi në Amerikë. Pas 6 vjetësh, ai u rikthye në vendlindje dhe pas disa vitesh tjera shkoi përsëri në Amerikë. Por këtë herë me 17 bashkëfetar, duke krijuar koloninë e parë të shqiptarëve të Amerikës. Që nga ajo kohë, shqiptarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës janë bërë pjesë e jetës amerikane, disa duke mos e harruar kurrë atdheun, disa punuan me mishë me shpirt për të bërë Shqipërinë dhe disa sakrifikuan edhe pasurinë dhe deri jetën për Shqipërinë. Por Shqipëria nuk ka parë vetëm të mira vetëm nga shqiptarët e Amerikës. Falim pijimit të tyre që nisin që nga Fanoli, Faikonica, Kos Shekrezi, Sotir Peqi, Spiridon Ilo, Kristo Kirka, Mial Grameno e shumë me shumë të tjerë, dikuan të qeveria Shtetet Bashkuara të Amerikës që presidenti Thomas Woodrow Wilson të njëjtë shteti shqiptar në vitin 1919 në konferencën e paqes në Paris. Ishin po shqiptarët e Amerikës që nga Van Cristo, Ekrem Bardha, Antonia Thanas, Arthur Liolin, Josep Dioguardi, Les Biberaj, që ndikuan aq shumë që qeveritë e Shtetit Bashkuar të Amerikës në mars të vitit 1988, NATO të ndryynte ushtarakisht në Kosovë dhe në 7 meshkur 2008 ta shpallte Kosovën shtet pavarur. Me modelin e saj për të qenë i lirë dhe ndërtuar një shtet demokratik, Shtetet Bashkuara të Amerikës jo vetëm na kanë frymëzuar, por edhe na kanë dhënë lirinë ne shqiptarëve për të qenë dy shtete. Prandaj, në këtë ditë të madhe për Amerikën, ne shqiptarët urojmë nga zemra, Zoti e bekoft Amerikën. Sigla. Të nderuar teleshikues mbrëmë, unë jam Roland Çafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Siç që ndoqët dhe nga hyrja, sot do të diskutojmë për një temë që është ndryshe nga ato temat që zgjejnë të politikës së brendshme, por për katër korrikun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe 100 vjetorin e marrëdhënieve SBA-Shqipëri. Unë kam ftuar sot kam nderin të kem të ftuar që kanë kompetencë për këtë temë, Romeo Gurakuqi, historian, profesor doktor, Akademia e Studimeve Albanologjike, mbrëmë me serat. Mbrëmë, mirësu gjithë. Profesor, unë mund të shtrojnë 100 pyetje për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por për hyrje dhe për ta bërë pak më
më të relaksuar se sa ajo që unë thash pak a shumë në hyrje. Duke qenë edhe pjesë e politikës, kur sot dëgjon në i politikanë që thotë, ama, duhet ne Amerika, kemi votat ne. Si e përkufizon këtë lloj politikani? Besoj që nuk thojnë këtë. Ka ndodhur që vrapojnë për të festuar, edhe në planin praktik, sot jemi mbledhur për të promovuar në publik parimet e revolucionit amerikan, parimet e kushtetutës amerikane, parimet e kartës të drejtave, mënyrën se si është ndërtuar shteti, dhe një pjesë atyre mësimeve që ne jemi mbledhur sot për t'i trajtuar, në faktë, janë ende të parrirë dhe të paplotësuar në vendin në cilin më së shumti klasa politike tenton të tregohet pro-amerikane në planin e komunikimit publik, por në fakt në aspektin praktik e gjitha jo çfarë ato kanë ndërtuar gjatë këtyre 30 viteve në Shqipëri shkon përkundër, le themi, parimeve të shtetit të së drejtës, parimeve të kushtetutshmërisë, parimeve të respektimit të drejtave civile, parimeve të ndërtimit të një shteti ligjor bazuar në të drejtën e sovranit përmes impeachmentit për të vendosur në akuzë edhe ekzekutivin edhe gjyqësorin përmes parlamentit, gjë që nuk zbatohet, ashtu si kurse ne nuk respektojmë në mënyrë absolute parimin e ndarjes së pushteteve dhe parimet e tjera që lidhen me respektimin e drejtave të komuniteteve. Është bëhet fjalë për okay. Një shtet i cili ka, le të themi, ka qenë inovator në le të themi, në implementimin e një sistemi politik dhe kushtetues, një kohë kur Evropa ishte ende në rrësirë, dhe ne kanë kaluar aq shumë vite, dy shekuj e gjysëm, duke se shumë. 246. Ashtu, dy shekuj e gjysëm, dhe ende ne jemi shumë larkë atyre parime, pavarësisht nga... Se e duam shumë. Pra, është shumë larkë Shqipëria e sot, por nuk ka qenë aq larkë Shqipëria e agimit të shtetit. Ajo Shqipëri e cila, le themi, administratës amerikane në vitin 1922 i jepte pamjen se kishte një qeveri kombëtare. Okay, një qeveri e cila respektonte të gjithë shtetasit të vetë. E kuptoj që keni shumë për të thënë. Hamid Kaba, historian, profesor doktor, Instituti i Historisë, Qendra e Studimeve Albanologjike, më mbrojmë së erdhët. Faleminderit. Ka në një arsye pse ne shqiptarët jemi pro-amerikan dhe populli më pro-amerikan në botë? Shkencërisht, jo si mund të themi. Base në botë nuk mund të themë. Kush është ai populli që kalon në Evropë? Base në Evropë mund të themë na e kalon Polonia, nuk e di, ka një ide të tillë. Na e kalon? Por, sidoqoftë, ne jemi ndër popujt më pro-amerikan në Evropë. Këtë e them me plot, me bindje të plot. Arsyet janë të mëdha. Arsyet janë Shqipëria, një vend, le të themi, pa ndonjë aleat natyral të madh. E ka gjetur aleatin të Shtetet Bashkuara të Amerikës, një aleat, si them, ideor, një mbrojtës i natyrshëm, një mbrojtës që është gjendur në momentet më të vështira të historisë Shqipërisë. Është kultura e ati vendi e përquar për mes emigrantëve shqiptarë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët në vitet e para të shekullit 20, në 10 vjeçarët e parë, mendoni se mund bëni një Shqipëri si Amerika. Dhe kishin kritika ndaj qeverisë së parë që u krijua në Vlorë, kishin kritika ndaj qeverive të tjera. Noli erdhi me mendjen për të ndërtuar një Shqipëri ndryshe. Dhe dështoj me sukses. Dështoj me sukses. Por, sidoqoftë, ka një masë të madhe shqiptarësh, ja kanë treguar, që me të vërtetë duan në Amerikën. Unë mund kujtoj, për shembull, shpallin e njohjen e monarkisë,
nga qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, nga Departamenti i Shtetit, në shtator të vitit 1928. 1500 shqiptarë kanë shkuar në legatën amerikane, kanë, si them, kanë shprehur dashurinë e tyre me himnin amerikan, me himnin shqiptar e tjera. Në kohën e verit, po bëjnë në majt vitit 1925, u prit në mënyrën më të mirë, nuk është se në veri kishte ndonjë dashuri të madhe për amerikanët në fakt, por dërgoi makinën e tij dhe kryetari i misionit amerikan ka ardhur me makinën e verit në Tiranë. Pastaj le të kalojmë tek Bakeri në vitin 1991. Domethënë këto janë sa prova që populli shqiptar do vijë më pas profesor për të bërë prezantim. Marnglen Kasmi, historian, profesor asociuar doktor Akademia e Shkencave. Mirëm se erdhët. Faleminderit. Tani tutet ngasmoin çik. Ti si doqe kultur, jenu i qik gjelosi për American culture? Gjelos nuk ka arsye, por që nëse do të bëja një ndërhyrje që ka u thadhen për para, në fakt shqiptarët marrëdhëniet më të ngushta e kam patur me ata që ka dhe mafër, me Evropën. Amerika sigurisht është ajo që është, por që nëse do të shikoni faza se si kanë kaluar këto marrëdhënie, sigurisht që nuk mund të krahasohen marrëdhëniet e vitit 22 me marrëdhëniet e vitit 46 apo dhe të 92-shit, mbas vitit 90. Unë do thosha që kjo dashuria e madhe amerikane dhe shqiptarët ka ardhur mbas viteve 90. Ndoshta do ta shtjellojmë edhe gjatë. Pastaj duhet të jesh prova bindse sepse nuk është kaq. Jo, e shpjegon historia, e shpjegon Dorian, edhe mënyra se si. Okej, okay, Dorian Koçi, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, ke detyrë më të lartë këtu në institucionet e Shqipërisë në mbrëmje. Historian, doktor i shkencave. Pa diskutim që i ke këto, po tu je më lart në hierarkinë shtetërore. Si jam më lart. Mirë mbrëma, është kënaqësi që të kam. Mirë mbrëma dhe kënaqësi, faleminderit. Zoti, ju madje kishit dhe një simpozium, një leksion të hapur me profesor Kabën sot dhe unë e vlerësoj shumë atë dorë që bën si drejtues i Muzeut Kombëtar, që unë them që kur Muzeu Kombëtar nuk ka qenë kaq i hapur dhe kaq me kaq aktivitete, me kaq intensitet se sa është në këtë periudhë dhe me të vërtetë bravo për këtë juve dhe stafit që drejtoni. Faleminderit. Doli në i gjë veçantë aty për para se të filloj me misionin tonë njerë. Qëfar doli të ejo leksioni hapur që i shërben historiografisë shqiptare? E leksioni hapur i profesor Kabës ishte një retrospektiv e plot e 100 vjetë marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë edhe Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe sigurisht i ndar në 4 etapa, etapat e para 22-39, më andej etapa tjetër ishte periudha e luftës e misioneve ushtarake amerikane, dhe temi 43-46, më andej ishte periudha... Që i qoni në anglo-amerikane se kam kuptuar asnjëherë? Vazhdon të anglo-amerikan dhe ishte për një inerci, për ata ishin bashk në, dhe teme, britanikët atë, saksoj dhe profesor Kaba në leksion e ti, që britanikët ishin ngo gjamë më të pranishëm, se sa amerikanët... Jo, se i qoni anglo-amerikanë, se kam kuptuar asë njerë. Po, sepse mbeti... Anglezën vete, amerikanët vete, këta i qoni anglo-amerikanë. Sepse mbeti, pra, ishte një pjesë e blokut pas luftës, fillimit të luftës së ftohtë, pra, u quajtën pas vitit 46, kështu u quajtë anglo-amerikanë, pra, pas doktrinës së Trumanit, i cili anglezët e britanikët thanë që nuk mbajmë dot më Greqinë, domethënë dhe hoqën gjithë përgjegjësinë e tyre ndaj perëndimit, ndërhyrën pastaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilët u bënë kampion të botës së lirë. Por për inerci britanikët vazhduan të jenë siç janë edhe sot e kësaj dite, pjesë e rëndësishme pra e botës perëndimore dhe e vendimarrjeve të mëdha që ata ndërmarrin, siç u pa edhe në luftën e Kosovës. U mor një herë le të themi dakordësia e Tony Blairit së bashku anglo-amerikan. Ne pondrojmë këtu Tony Blair tha në fjalim atë ditë, nuk ja shpjegoja dot sa djalit tim klasën 6 të historinë ngatruar të Ballkanit thotë, dhe çfarë kemi bërë ne tha, ne anglezët tha me Ballkanin dhe sidomos me Shqiprinë. Pa të kapatur. Dakor, pa të shpjegon ai. Pra të kapatur të vështirë. Jo aleancët, po, jo aleancët me amerikanët për të marrë. Jo, thash nuk e kam kuptuar në një pse ajo ishte një fjalim. Okej. Kështu që kjo ishte një retrospektiv, kishim kënaqësi të kishim ambasadorin e Shteteve të Bashkuara, zonjën Juri Kim, e cila ishte një dëgjuese pasionante dhe nuk ndërhyri në
për të përshëndetur dhe e vlerësoj shumë edhe momentin kur ajo erdhi dhe momentin se si qëndroi, sepse edhe njëherë tjetër tregoi rëndësinë që duhet të kenë specialistët e fushës kur flasin për çështjet. Okej. Okay. Në këtë moment unë ju ftoj të ndiqni një sër çfarë është katërkorriku i vitit 1776 dhe disa fakte, 10 fakte që flasin për atë që quhet historia e gjenezës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ta ndiejmë është shumë interesant, ta ndiejmë dhe kthehemi për diskutim me gjerë në studio. 10 fakte për pavarësinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës më katërkorrik 1776. 1. Në katërkorrik 1776, përfaqësuesit e 13 kolonive shpallën pavarësinë e SBA-s ndaj Britanisë së Madhe, që deri atë kohë e kishin koloninë vet, duke krijuar një shtet të ri në botë. Kolonitë ishin Massachusetts, Rhode Island, New Hampshire, Connecticut, Virginia, Maryland, North Carolina, South Carolina, Georgia, New York, New Jersey, Delaware dhe Pennsylvania. 2. I pari që hodhi firmën ishte John Hancock, përfaqësuesi Massachusetts, duke përdorur pen me bojë dhe gërma të mëdha. Pas firmës ai tha, firmosa kështu që mbreti të mos ketë nevojë të vendosë syze. 3. Proklamata e pavarësisë u konceptua dhe u shkrua nga Thomas Jefferson. Ai u zgjodh më pas presidenti i tretë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mbetet proverbiale ajo që tha Jefferson teksa ishte në Francë, ndërsa shikon njerëz nga Franca që ikin për të ardhur në SBA. Ne nuk do të kemi rast të shohim asnjë amerikan që të lindte Amerikën për të jetuar në Francë. 4. Për ironinë më katërkorrik, ditën që kolonitë shpallën pavarësinë, mbreti anglis George III shkroi në ditarin e tij: "Katërkorrik 1776. Sot asgjë më e rëndësi." Për ironi, vetëm 1/3 e popullsisë së kolonive përkrahën shpalljen e pavarësisë së SBA-s nga Anglia. 5. Më 3 shtator 1783, pas 9 vitesh luftë mes SBA-s dhe Britanisë, u nënshkrua traktati paqes, sipas të cilës Britania njihte SBA-t si shtete të lira dhe të pavarura. 6. Më 14 prill 1789 u zgjodh presidenti i parë i Shteteve të Bashkuara George Washington dhe pas zgjedhjes së mandatit të dytë ishte ai që dhe pse mund të zgjidhej sërish, vendosi precedentin me jo më shumë se 2 mandate, që nga Washington e deri tani me Joe Biden, SBA ka patur 46 president. 7. SBA ka 50 shtete që përbëjnë federatën. Shteti fundit që u bashkua ishte Hawaii në vitin 1959, po në vitin 1959 shtetu bë edhe Alaska. Ajo ishte territori Rusis dhe SBA ja bleu këtë territor për $7.200.000 në vitin 1867. Pas 29 vjetësh, aty u zbuluan masa të konsiderueshme floriri. 8. SBA ka patur kryeqytete në të gjithë historinë e saj që nga koha e pavarësisë. Ato janë Philadelphia, Baltimore, Lancaster, Princeton, Annapolis, Trenton, New York dhe Washington. 9. Abigail Adams, Barbara Bush dhe Anne Harrison janë tre gra amerikane që kanë qenë edhe bashkëshorte të presidentit në detyrë, edhe nëna ose gjyshja e një presidenti në detyrë. Adams ishte gruaja e presidentit të dytë, John Adams, ndërsa djali i saj, John Adams, ishte presidenti 6 i SBA-s. Anne Harrison, gruaja e presidentit të 9, William Harrison, dhe gjyshja e presidentit të 23, Benjamin Harrison. Barbara Bush ishte gruaja e presidentit të 41, George Herbert Bush, dhe djali i saj, George W. Bush, ishte presidenti 43. 10. Më 4 korrik 1826, ditën e përvjetorit të 50 të shpalljes së pavarësisë, vdiqën në të njëjtën ditë presidenti i dytë John Adams dhe presidenti i tretë i SBA-s Thomas Jefferson. Kur vdiqën, Adams ishte 91 vjeç, ndërsa Jefferson 83 vjeç. Faleminderit, diskutoj më gjerë, profesor. Çfarë është katërkorriku? Pse ne e shënojmë si një ngjarje të rëndësishme, edhe pse është ngjarje një kombi, një shteti aq larg nesh, po për ne është e rëndësishme. Në fakt është e rëndësishme për të gjithë historinë institucionale të epokës moderne. Mbasi është fillimi i një revolucioni politik, që lidhet me, që fillon me shpalljen e pavarësisë, dhe më thonë me deklaratën e pavarësisë, vion me katërkorrik 1776, vion me kushtetutën e parë amerikane
nenet e Konfederatës në vitin 1777, vjon më mrapa me kushtetutën amerikane të vitit 1787 dhe 10 amendemet e dëpara të kushtetutës së parë amerikane, kushtetutës së dytë amerikane, që është deklarata e drejtave, Bill of Rights, 10 amendemente të parë në vitin 1791. Të gjitha këto përbëjnë në fakt një revolucion politik, një kohë kur Evropa në të njëjtën periudhë ndodhi ende në fazën e, le të themi, absolutizmit. S'kishte shtet akoma. Jo, shtetet kishe, por ndodhi në fazën absolutizme. Nuk ishte jo shtetet, nuk ishte kohë për parasysh, jemi në epokën moderne. Sa shtete kishte në Evropë natyrë? Jemi në epokën moderne, tash nuk bëjmë numra, po domthon mund të rreshtojmë radhë. Kemi parasysh shtetet europiane të kësaj kohe, jemi para revolucionit francez, ndërkohë revolucioni francez do filloi, le të themi në vitin 1789. Jemi në fazën e absolutizm, praktikisht. Pjesa më madhe e Europës ndodhet në absolutizm, e kam fjalën për Europën perëndimore. Një kohë kur Europa lindore është në të paktën tre peranduri të mëdha. Otomane? Perandurinë otomane, perandoria austro-hungareze, austriake, Habsburge, dhe perandoria ruse. Domethënë kjo është pak a shumë situata. Dhe pjesa qendrore e Gjermanisë ndodhet në le të themi e coptuar, pavarësisht një pjesë në ndikimin e le të themi e Habsburgëve. Ndërkohë në kontinentin amerikan kemi shpërthimin e revolucionit. Revolucioni shkëput lidhjet me metropolin, shteti metropol, mbretërinë, le të themi, angleze. Dhe degrada pavarësisht është akti i parë. Akti i parë që është akti i parë politik, është dokumenti i parë politik shumë i rëndësishëm në të cilin parimet e të drejtës të përbashkët, common law, shkrihen me iluminizmin dhe kemi një formulimin e të drejtave që nuk ishin formuluar deri në atë kohë në një akt politik, i cili gradualisht më pas mishërohet edhe në kushtetutën e parë, edhe në kushtetutën e dytë, praktikisht që është kushtetuta më vjetër e shkruar aktualisht në Europë. Ja, kjo është firma e parë. Ta shkruaj më të madhe, tha, ju, që më zvërsyzet mbretin. Formulimi më i rëndësishëm në këtë është formulimi të drejtave. Jeta, liria dhe përpjekja për lumturi. Janë të qilat pa i thanë në momentin e parë kur bëtë anoncimin. Dytë para dim t'i shpjegojmë, nërsa përpjekja për lumturi është ka të bëjmë me respektimin e barabartët që në njërzore për përfitimin e të mirave që afron një shoqëri. Pastaj akti tjetër ka të bëjmë me shkputjen e raporteve midis kuronës britanike, kuronës angleze dhe... Po nuk shkput me njëra, se nuk ishte luft. Jo, nuk, po flasim në aspektin politik, pastaj lufta ka zgjatur nga viti 1775, nga viti 1775 deri në vitin 1781 dhe akti 6 vjet. Akti i traktatit të paqes në Paris është në shkurë 2 vite më mbrapa. Domethënë, kemi revolucionin ushtarak, le të themi, kryer përmes ballafaqimeve midis ushtrisë kontinentale amerikane, të udhëhequr nga Washingtoni dhe ushtrive britanike, të cilat kjo është pjesa e revolucionit, le të themi, e përplasjes ushtarake, po më e rëndësishme në këtë është revolucioni politik. Pjesa tjetër ka të bëjë me mishërimin e një numri, le të themi, inovacionesh që kushtetuta, domethënë deklarata dhe kushtetuta ka mishëruar. Në radhë të parë në Amerikë formulohet, ndërtohet një shtet i bazuar në parimet e lirisë. Domethënë i cili thyen një herë për gjithmonë raportet me autoritetin e sovranit. Kemi ndërtimin në një shteti fillimisht konfederal dhe më mbrapa një shteti federal. Çishin këta, profesor? Kemi ndryshimin e raporteve midis parimit të sovranitetit të parlamentit dhe parimit të ligjshmërisë bazuar në kushtetutën. Gjë që është një, le të themi, një përmbysje e situacioneve. Po çishin këta që kjo nuk bën Evropa që të mbahet të iluminuar në krahasime të çishin këta pesë? Kjo është e lidhur, nuk është pesë vetëm, është ata u morën mandat, ata u zgjodhën. Është pak a shumë kultura që ishte promovuar nga vendi am, në fakt. Ishte produkt edhe i vendit am, në fund fare. Do të thonë edhe ata në farmëri që ishin anglezë.
ato ishin anglez, ato ishin formuar me kulturën angleza. Gjak anglez, dhe në një mënyrë kultura politike e këtij vendi kishte ndikuar. Por e mira që ndronë tek arsytimi, edhe tek zgjidhe një numër problemer që një vendin ndryshëm tashma nga Anglia, dhe më thonë, ndërton, i bazuar me, në kulturat të ndryshme, në religionet të ndryshme, ndërton një shtet i cili është i barabart për gjithë. Pra, në qovë se gradualisht do vinë, është një moment i dyta që lidhët me luftën civile, të viteve 1865. Në kolli e di dhe e vranë të shkretin. Por, jemi gati gjysëm shekulli për para në këtë moment. Vetëm George Washington i kështë 400 sklepër, për herë të parë, ndërtohet një shteti cili ndanë kunoren nga religioni. Të gjithë qytetarët janë të barabartë para ligjit, janë të gjithë, nuk ka një fe zyrtare. Shteti respekton në mënyrë të barabartë të gjithë shtetasit, pavarësisht besimit fetar. Ka ndërtuar një numër institucionesh të cilat institutesh praktikisht të cilat janë krejtësisht inovacione amerikane, dhe këtu kam parasysh e CECA dhe pak më përpara Institutin e Vendosjes në Nakus, që nënkupton që të gjithë shtetasit janë barabartë para ligjit, dhe ligji fillon të vëproj nga qytetari i parë deri tek qytetari i fundit. Dhe më thonë, paraligjit janë të barabartë të gjithë. Dhe legislatura e shëndruar në gjykat ka të drejtë të vendos nën akuzë si ekzekutivin, ashtu edhe gjyqësorin. Ky është revolucion. Ashtu edhe gjyqësorin. Dhe më thonë, nuk bëhet fjalë, dhe më thonë, gjyqësori kur nuk vepron para, le themi, shkeljeve të ligjit, dhe më thonë, aja është në mos veprim dhe në këtë moment është para një vepër penale dhe do të vendoset në akuzë. Okej, e ka përcjellim këtë, profesor, çfarë bënim ne në 1776? Çfarë ndodhte në Shqipëri? Shumë e vështirë për ta thënë. Shqipëria ka qenë shumë e vështirë dhe shumë e kollajshme për ta thënë në fakt njëkohësisht. Shqipëria ka qenë në një errësir të plotë. Është një errësir të plotë. 1776. Në aspektin e dorit mund të ketë për Ali Pashën, ka qenë një periferi e largët e perandorisë osmane. Një periferi e pazhvilluar, në cilin praktikisht mungonin të gjitha kanalet e qytetërimit, dhe qytetet e dikurshme të famshme të Adriatikut, të lidhura me botën venetikase. Dhe jo vetëm të Adriatikut. Me paras gjithër ato. Paras gjithër. Berati për shembull ishte te Adriatik, po ishte llogaritë famshëm se të gjithë. Llogaritë pjesë të këtij ndikimi, domethënë, ishin shumë larg, domethënë, qytetimit. Për shkak të, le themi, veçimit dhe qenjes së vendit tonë në një pjesë pa zhvilluar, një perandori e cila ecë me ritme të ndryshme nga pjesa tjetër e Evropës. Profesor, në Amerikë shpallet pavarësia dhe tashmë ajo lufta me Britaninë derisa arritën te zgjedhja e presidentit parë dhe përsëri prap kishte luftë. Kur u zgjua interesi ose kur i shkoi në mend shqiptarëve fjala Amerikë? Është, duhet mbetemi të historiat e Kol Kristofori, 1889, apo ka dhe më përpara, dhe çfarë interesi patën, si ka mundësi janë disa Amerikanë që vinë në Shqipëri, janë Eriksoni, ambasadori Williams në Greqi, Fred Williams, apo dhe kryqi kuq më vonë, por janë disa gjëra që të habisin që si ishin diplomatë, nuk ishin detyrë shtetërore, por që vini këtu dhe kërkojnë interes. Kolego im foli, Shqipëria ishte pjesë e perandorisë otomane. Dhe si e tillë, ndikimi i Amerikës, apo i ishte, le të themi, shumë i pakt ose periferik. Në këtë koncept duhet përfshirë edhe Shqipëria. Realisht, ndikimi i Amerikës me Shqipërinë fillon atëherë kur krijohet shteti kombëtar. Më thënë, nga viti 1912 e mbrapa. Edhe shteti kombëtar shqiptar, me njohuritë që kam unë, model më shumë ka qenë Evropa, ka qenë revolucioni frank, ka qenë evropiane. Nuk them dot
sepse meriton studiohet, unë nuk mund të them njërë absolute, nuk mund të them njërë absolute, po me një urit që kam unë, ndikimi i revolucionit frangë në shtetëpërmimin shqiptar ishte më i madh. Aty është ndikimi i fortë. Basi krijohet shteti shqiptar dhe shqiptarët shkojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht. Jo, kishin shkuar. Ja, kishin shkuar, por ishin shumë pak për të bërë ndryshimin. Duhet një masë e caktuar që të bëjë ndryshimin. Dhe ajo fillon më vonë, më thënë, me vitet 1910, 1911, 12 e mbrapa. Më habita i Kosta Papa? Në 10 vjeçarin e parë të shekullit 20. Atere idet amerikane përqoje në Shqipëri, sidomos përmes shqiptarëve të Amerikës, përmes Nolit, përmes Konicës, përmes Dakos, përmes Pesit, Sotirpecit, e plot e plot të tjerë shqiptarë, të cilët po të shikosh jetën e tyre, i përshtaten në një farë mënyrë jetesës amerikane. Krijojnë vetë. Si ka mundësi që ikin si emigrant ekonomik dhe befas atje shfaqen si figurat larta politike? Unë nuk besoj se ka ndodhur vetëm me emigrantët shqiptarë. Amerika është një rast, si them, një special case, një rast komplet i veçantë. Kur njërës të ikur nga Evropa, në pjesë më të madhe, jo vetëm nga Britania e madhe, po dhe nga Franca, dhe nga Gjermania, dhe nga Italia, edhe nga vëndet e Evropës lindore, nga Polonia, e të tjera, dhe kryojnë një realitet komplet ndryshe. Êshtë një, le të themi, si poet do thoshim, është një mrekullia e që ndodhi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ndikimi është vërtet i madh në Shqipëri. Aqësa duan që një realitet si që ishte ai i Shqipërisë prapa mbetur, ta ndryshojnë shpejt me mjete, do më thënë, ndoshta dhe revolucionare, gjë që është e pamundur që të bëhet dhe është e pamundur që të ndodhte. Dhe shqiptarët e Amerikës kanë qenë kritik në përgjithësi nga çfarë do lloji qeverie, sepse vizioni tyre për shtetin shqiptar, për shtetin kombëtar shqiptar, dhe ajo që ka ndodhte realisht në Shqipëri, nuk ishte i plotësuar. 1910, gazeta Dielli. Nuk ishte i plotësuar. Kishin dy realitete të ndryshme. Ne kishim gazeta e parë Diet, që është shqiptari i Italisë në gjuhën shqipe e Deradës. 1848. Domthonjë që është gazeta e parë në Shqipëri. Edhe ajo ishte jashtë Shqipërisë, në Itali, te Arbreshët, 1828, dhe 1910, kur kam parë Muzeun e Migracionit në Boston, ishte një të parat atje dhe ishte ndër gazetet e para të migrantëve, se është një gjuhë shqipe. Është jashtëzakonshme, profesor? Po, jashtëzakonshëm është ai vend. Pa u ndërtuar shteti. Për shkak të lirive që ka. Edhe sot e kësaj dite, ai vend është i veçantë. 1916, shikoni faqe parë. Po edhe sot kjo faqe parë gazeta për parimi. Ka dalë disa numra, se pasaj u bashkuan shoqatat. Kështë shumë shoqatat. Thomas Woodrow Wilson, New York, novembri 1916. Kjo është e jashtëzakonshme. Do të unë si gazetar, profesor, them, kjo numër gazete, kjo cover, kjo faqe parë, është e jashtëzakonshme. Janë një numër. Po mësuan kulturën këta gazetarë, këta kryedaktorë. Një numër revistash, gazetash, nuk është vetëm Dielli. Ja, pra, përparimi. Përparimi, është kalendari. Trupeta e kryes. Po, janë... Në qofë se do t'i shikosh këto, mund t'i gjesh me të vërtet gjevajire. Mund t'i gjesh ide për shtetëformimin. Gjenë për poezi, gjenë... Tani, Koli Kristofori du t'a mbajmë në vektë dekanin e... Ide nga më të ndryshme. Dekanin e Shqiptarëve të Amerikës? Apo kanë i zbulim parë? Fjalla dekan... Dekan në kuptimin e emigrantit, në kuptimin, si them, e rishtarit. Por në kuptimin e ndikimit, unë nuk mund të them që... Si të gjenjë fjallë, do dhe na ishte gjeneza, veza... Eshte rishtar, mund të themi... A ka për para ti? Edhe mund të ketë. Jo, me mund jo, profesor, në thue, ti e kompetent. Jo, unë jam kompetent, por gjithmonë në fusha tona, kur nuk ka siguritë plot. Kjo shkallë studimi, neve në qonë dheri këtu. Por, njoja është pa fundë.
Dhe unë nuk e përjashtoj atë mundësi. Ne tani njofim atë. Por, në qofse... Ka një database, faktisht. Ka një database të vitit 1919. Po e keni zbuluar ju këtë? Gjithë shqiptarët e Amerikës janë të regjistruar. Edhe Vatra ka një database të plot. Vatra i mlodhi gjithë apo? Vatra i mlodhi gjithë apo ka krijuar databazin. Databazi është 36 faqe dhe kam gjetur në arkiv. Bravo, je zakon. Domethënë ka adresat, ka kodet postare, ka dhe vendet e origjinës të shqiptarëve. Janë pjesa më e madhe e tyre janë nga Shqipëria e Jug Lindjes. Kryesisht nga Korça. Viti 1919? 1919. A kishte në Iverior emigrantë? Domethënë janë pjesa më e madhe janë nga Jug Lindja. Unë nuk shoh asnjë domon atë. Asnjë. Domethënë Korç përmet Skovik, janë Korç, Kolonj përmet Gjirokastër, jo nuk janë pak. Gjirokastër ka edhe nga Skarpari, ka edhe nga Tepelena, ka edhe nga Vlora, edhe nga Kurvendesi. Jug Lindja, Jug Lindja për qendër Jug Lindja. Por majoranca janë nga Korça. Ja ta djup. Jo, për të në vazhdim të asaj që po diskutohet, do shpjegimi se bëri një pyetje si shpjegohet. Duhet ndjekim linjën e emigracionit shqiptar, i cili sigurisht nuk është i ndarë dhe nga emigracioni i vendeve të tjera europiane. Dhe mos harrojmë që mbas krijimit të Bashkuarit të Amerikës me ato parime që u than këtu pak përpara, sigurisht është edhe bashkuara u shndruan në një vend i cili synoi pra si vendi i ëndrave, pra si dikur nëse do bënim një krahasim kështu ndër shekuj. Sa zgjatë ultimi ultimi? Ultimi zgjatë me një muaj me vapor, domethënë, por varet, që rruga. Varet nga rruga që ndiqe. Por duhet të them që nuk nga Napoli. Më ngasove këtu se ka në 15 prill. Ta mbaroj. Po mbaroj. Pra ideja është që duhet ndjekur linja e rrugëve të emigrimit dhe sigurisht që ato pjesë Shqipërisë që kishin rrahur emigracionin më përpara, kryesisht këtu në drejtim të Stambollit apo në drejtim të Greqisë apo të vendeve të tjera fqinje, ishin ata të cilët e zbuluan më shpejt Amerikën. Pra dhe mos harrojmë që valët më të mëdha të emigracionit në Amerikë janë kryesisht shekullit 18 dhe 19 po ashtu në vazhdimsi dhe vim në momentin që këta nga emigrant ekonomik pra dhe ku gjeni shtrat shumë të mbar për të zhvilluar në të gjitha pikpamjet, në arsimim, në politik, në formim, por edhe financiarisht, patjetër që do arrinë atë nivel qoftë grupimi brenda emigracionit tyre, por po ashtu dhe njëra shkohë kur ktheheshin në vendlindje patjetër që rrezatonin dhe sillnin me vete të gjitha të kulturë, por ktheheshin modele. Patjetër, shndroheshin modele të cilat vetëm stimulonin pastaj edhe të tjerë. Po 15 prill 1912 u fundos Titaniku. Kam lexuar listën e gjithë mbytyrve. Përpara 15-20 vjetë, që nuk quhej fare lajm Shqipërisë, se kishte tëra halle Shqipëria. Dori e di pak, dy profesorët mund më ndihmojnë mua se sa do në 97, gjetëm 4 emra shqiptarësh. E i verifikuam dhe ishte vërtet. Çfarë kishte ndodhur? Ata vinin nga Turqia, thoshin, se nuk kishte shtet Shqipëria. Ata shkuan në Turqi atje. Ky qëndron problemi Stambol. Që regjistrimet shumë shpesh bësh. Dhe në Elisail shkruajnë Turqi atje. Por që shqiptarë gjen gjithmonë edhe kur Shqipëria nuk është regjistruar. Nuk kishte regjistruar. Ne kemi edhe të afërmit tan për shembull në që kanë ikë nga Gjirokastra ose që kanë ikë edhe nga zona e Tepelenës, për shembull dhe nga që kanë ikur për shkak të luftrave ballkanike, vitit 12-13, sidomos vitit 14 që dogji Greqia dhe Greqia në vendin e territorit të jugut dhe kanë ikur me pasaportë edhe me pasaportë greke të lëshuar nga autoritetet greke. Pasaportë turke kanë parë në Ellis Island. Me pasaportë turke, me pasaportë italiane. Pra kjo ishte një lloj mishmashi. Këtu ka dy paradokse, dhe të them paradokse, nuk janë paradokse, por mund të themi Kol Kristofori ishte i pari që zbuloi për shqiptarët e Amerikës dhe Kristofor Kolombi që zbuloi Kristofor Kolombi shqiptar të Amerikën që kemi që ishte Kristofor Kolombi. E dyta bëre një pyetje pak më parë ku ishin shqiptarët 1776. Po, ti e kuptove. 1776, Edward Gibbon, një historian i madh anglez, shkruante rënia dhe dobësia e perandorisë romake. Dhe aty ai përmendte Shqipërinë. Kur thoshte është the wildest province, provinca më e gërmë atë italianisë, po pak e njohur se sa Amerika po, për ne. Po, mjafton të ngrihesh të maj në maj të gishtave. Dhe shikon nga bari. Ky ishte libri i cili në fakt ndikoi kaq shumë në gjithë romantizmin anglez dhe ishte një libër që Byroni, Shelley dhe gjithë tjerët e dinin pothuajse
përmendesh kur erdhën. Aty janë edhe 10 faqe që i kushtojnë Gjergj-Kastrioti Skënderbeut, ku paradoksalisht në fakt Gibbon për herë të parë ndryshe nga historiantë e tjerë të kohës, aksionin e Gjergj-Kastrioti Skënderbeut e quan të kot dhe thot bëri një rezistencë që i mori në qafë Shqipërinë dhe Shqiptarët, sepse pas saj Shqipëria ra. Pra, kjo është një teze cila është rimarë nga historian dhe mjeshtra të rinj tashmë në perëndim, cilët e nxjerrin sërish, që mori qafë Shqiptarët. Nuk ka ndonjë gjë origjinale në këtë mes, domethënë sepse Gibbon e ka thënë që 1776, dhe është mirë që edhe ta citojnë kur e marrin, se ai e ka nxjerrë për herë të parë dhe e ambalazhojnë, vjen po prap nga perëndimi dhe e sjellin në Shqipëri për dhe përdoret po prap në ambientin shqiptar. Pra kjo ishte Shqipëria një mëshirë. Jo, do të pyes për diçka. Profesor, unë i kuptoj emigrantët shqiptar në Amerikë, në të gjitha drejtimet, emigrant ekonomik ishin ata. Po se kuptoj këtë Spiridon Ilon, që se ka marr kur vlerësimin që duhet, që unë nuk e di fikse se cilit vit është kjo, po për para konferencës paqes Parisit, shkruan, grateful, Albania grateful to America, mirënjohje të Shqipërisë ndaj Amerikës, Shqipëria në atë kohë pothuajse nuk ekzistonte, dhe o flamuri i Amerikës, më me lirisë, ndimo dhe të Shqipërisë për hir të Perëndisë. Spiridon Ilo, ç'ishte ky njeri që la gjithë atje i shiti dhe shkriu atë pasuri sa do e kishte për pavarësinë e Shqipërisë, se ja një nga ata që e lanë Amerikën dhe erdhën në 1912-1928, dhe një nga flamurët aty është i këti, a i famshëm me Marigo Pozion, është flamuri Spiridon Ilos. Nuk është rasti vetëm, do të është rasti, si them, më signifikativ, por kjo që ka ndodhur dhe me të tjerë nga... Më lartë se kjo zbesojë. Sepse vetë Amerika ishte trual i lirisë, kur themi ishte një vënd amalgam, një diçka komplet ndryshe, nuk ka qenë vetë mate. Është dojë sot e kësaj dite. Amerika është me dëvërtet, edhe sot e kësaj dite, po kështu, shkonin Manhattan, dhe do shikoni se çfarë do shikoni botën në një lagje, do shikoni botën në një vend, se cili në një ishu, nga njerëz që janë atje në një ishu, ka të drejtë të këndojnë në gjunë e ti, ka të drejtë të shkruajnë gjunë e ti, ka të drejtë të kremtojnë në gjunë e tia, ka të drejtë të mblidhet, më kupton, dhe të gjithë zbatojnë ligjin. Ata janë të ndryshëm njëkohësisht, janë edhe shtetas të atij vendi. Dhe ai një shqiptar bën këtë, dhe nuk është, si them, vetëm se mos të bëj shqiptarët, por kjo është lidhur me një numër arsyesh. Kjo me disa arsyesh. Do kena parasysh domthonjë që mbrojtja e Shqipërisë deri në vitin 1918 ka qenë perandoria austro-hungareze. Po, e qartë. Mirë po, me përfundimin e luftës së parë botërore, perandoria mbrojtja, krijuesja e Shqipërisë, domethënë, u dezintegrua. Dhe në përfundim të luftës parë botërore, dhe më thonë kur fuqit fituse të antandes umlodhen për të vendosur, për të bërë hartën e re politikët e Evropës, dhe më thonë Shqipëria nuk pat asnjë lloj mbrojtjet praktikisht, edhe çështja e Shqipërisë ishte ndërlikuar prej një numri aktesh ndërkombëtare të cilat fuqit fituse në luftë i kishin ndërmarrë ndërkohë. Fillojnë këto me aktin domethënë me traktatin e fshehtë të Londrës dhe përfundojnë me aktet e Këshillit të Lartë të Antantës. Kështu që patriotët shqiptar në këtë situatë ku Shqipëria tani edhe patriot dhe emigrantë më del llogaria mua. Po ishin jo ishin shumë patriot ato. Ishin shumë patriotë. Po si emigrant pse? Po jo, ishin shumë patriotë, një pjesë e tyre tentuan të vinin dhe erdhën në Shqipëri, po gjetën një gjë. Jo, pse ikën njerë, profesor? Po, ato ikën sepse shpjegoj Doriani sepse Shqipëria ishte një vend ekonomik i mirëruar. Ne vazhdojmë të jemi ende sot një vend me probleme të destabilitetit. Si njësoj societet. Jo, nuk kemi njësoj, po kemi të njëjtën sens për të ikur. Kemi të njëjtën sens të ikur në kohë moderne, po ky është diskutim tjetër që nuk do ta bëj këtu. Mos ta bëj opozitën me Amerikën. Nuk do ta bëj këtu. Duhet të them këtë gjë, domethënë që në rrethanat kur mungonte një protektor, domethënë dy kanë qenë këndvështrimet që shqiptarët më të elaboruar kanë hedhur shikimin. Një pjesë tentuan ta hedhin shikimin nga Italia, po Italia nuk ishte kërkuar me perandorinë austro-hungareze. Dhe ato dështuan.
për ndryshe shqiptarët Amerikus, Amerikës të mbrojtur me parimet e lirisë amerikane dhe parimet e doktrinës së re që presidenti Woodrow Wilson promovoi në këtë periudhë. Domethënë, ato pan si një mënyrë për të gjetur për krahen një protektorit Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat në fakt për hir të vërtetës në vitin 1918 edhe në vitin 1919 ende nuk kanë qenë të sqaruar në detaje, pra edhe presidenti Wilson nuk kanë qenë të sqaruar se çfarë është ky problemi shqiptar. Domethënë, madje edhe ulzimet që ka marrë presidenti Wilson nga ekipi këshilltarëve të caktuar për këtë qështje, kanë qenë të fillimisht të disfavorshme për Shqipërinë, domethënë. Kush e ktheu situatën? Tre janë sipas me. Po. Tre janë arsyet që presidenti Woodrow Wilson ndryshoi qendrim. Po. Domethënë ndryshimi i qendrimit ka ndodhur në fillim të vitit 1920, që të jemi të sakt, domethënë. Jo, në bazë konferencës? Në vitin 1920 janë aktet e para, të cilat janë akte 1910 konferenca. Jo, janar qershor. Që të jemi të qartë, domethënë 1920-ën. Domethënë mbas gjetjeve që kanë bënë në arkiv. Dhe ndryshimi i qendrimit ka ardhur nga tre faktor. Po, një. Faktori i parë janë burrat e Shqipërisë në Amerikë. Domethënë dhe komuniteti shqiptar, Fanoli, komuniteti shqiptar ortodox mas parit. Domethënë Fanoli që takoi vetë i mlelur rreth Vatrës, por edhe të tjerë, të cilët kanë bënë mi pa arkivat. Domethënë janë memorandumet pa fundme. Jo, me emra, profesor. Të shumë kam gjenë dhe t'i kujtoj, duhet me pa listën, për me t'i thanë. Kristo, nuk ka rëndësi Vatra dhe komuniteti imigrantëve shqiptarë atje. Është një përpjekje e jashtëzakonshme. Amerika ka për detyrë të pranojë thirrjen e shqiptarëve të cilët kërkojnë ndihmë, një lloj sikurse kapiteni Anijes ka për detyrë të përgjigjet sinjalit SOS dhe të ofrojë ndihmë Anijeve që po mbytet. E dyta ka të bëjë me ndryshimin e ekipit të ekspertizës amerikane mbi Shqipërinë. Presidenti Woodrow Wilson ka ndrur ekipin e ekspertizës. Dhe ekipi i ekspertizës i dytë, po. Ekipi i dytë i ekspertizës i ka dhënë një pamje krejtësisht të ndryshme. Çfarë ishin ata? Domethënë ishin më ekspert. Do njohës më të mirë. Njohës shumë më të mirë, domethënë. Edhe ato i kanë dhënë një perspektivë krejtësisht të ndryshme mbi çështjen shqiptare deri atë moment. Dhe treta? Deri ndërhyrja e tretë ka të bëjë me ndërhyrjen e Papës Benedikti 15. A këtë se di fare? Po, po. Ndërhyrja e Papës Benedikti 15. Na e shpjegoj këtë. I fal ndërhyrjes së Monsinjor Luigi Bumçit. Domethënë ai e ka sqaruar dhe Shqipëria Jugut, domethënë ne nuk mund ta themi me siguri maksimale, por Shqipëria Jugut ka shpëtuar fal kësaj ndërhyrjeje. Domethënë të Papës Benedikti i 15 pas audiencës që pati me Luigi Zot Bumçi ka bër pranë tij, domethënë dhe ai nuk ka shku vetëm, ka shku i shtyr nga pjesa e elitës shqiptare të Jugut. Domethënë dhe ai ka premtuar ndërhyrje pran autoritetet amerikane dhe pran autoritetet britanike. Dhe nga fillimi i vitit jemi, kjo është çështë që lidhet me delegacionet shqiptare, edhe qeveria e Durrësit, edhe qeveria e Dalmatinës së Lushnjës, Turan pash përmeti shkoi atje, kanë mbrojtur në mënyrë perfekte çështjen shqiptare në konferencën e paqes së Parisit dhe në konferencat e ambasadorëve vijues, pra konferencat vijuese të ambasadorëve të lanuara për çështjet e pasgjidhura nga konferenca paqes. Domethënë, këto janë pak a shumë arsyet që okay. Në fillim të vitit ta hapim një çipër sot. Po, edhe një apotiz për sa i përket edhe ndarjes për sa i përket rolit Amerikës në Evropë, do thosha pikë së pari, pastaj edhe në Shqipëri. Deri në momentin e hyrjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës në luftën e parë botërore pranë vitit 1917, Amerika jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Evropën që e pranishme kryesisht vetëm pikpamje ekonomike, pra njihej si një vend emigrimi, si një vend me ato vlera që prezanton. Po jo politikisht. Por politikisht Amerika bëhet prezente në Evropë dhe për të vazhduar deri sot që ne jemi duke folur këtu, pikërisht në këtë vit dhe sidomos në konferencën e paqes pra mbas përfundimit të luftës së parë botërore.
Dhe pa tjetër që të gjitha këto që u tham pak për para, kanë lojtur një rol përsa i përket shumë math, përsa i përket asaj që ka Shqipria rojti dhe mori mbështetje nga presidenti Amerikan e asoj kohë, por nuk duhet harruar po ashtu që kjo konferencë nuk e trajtoj Shqipërinë në mënyrë specifike, speciale, apo me ndonjë status veçantë, si kurse nuk u thjerë vetëm për Shqipërinë. Aty ishin parimet e përgjithshme, pra parimi dihet i vetëvendosjes, pra për herë të parë ndodh në Evropë që dhe vendet e vogla në një tryezë të mëdhenjsh respektohen dhe shikohen që të respektohen pra pikërisht drejtat e tyre. Nuk kishte ndodhur kështu në konferencën e ambasadorëve në Londër, pra ishte pak vjet më përpara, pra 6 vjet, 7 vjet më përpara, por në konferencën e ambasadorëve në Londër mendimi ishte që të vegjlit pra do të prezantohen nga të mëdhenjtë. Por që parimi vetëvendosjes që parimi universal, pikërisht 14 pikat e Woodrow Wilsonit bëjnë ndryshimin. Vetëvendosje. Bëjnë kthesën. Jo vetëm vetëvendosja. Jo, e kam. Jo vetëm vetëvendosja. Me diplomacinë tani. Ka dhe në tërësi, 14 pikat e Woodrow Wilsonit janë një lloj, si thon, një lloj. Ato ishin vetëm për ne? Një lloj revolucioni. Jo, janë vetëm për ne. Kush përfitoi gjithë? Kush përfitoi gjithë? Ne, kush? Ne përfituam që dolën nga operatorët e mëdhenj. Çfarë përfituam ne? Ne përfituam nga Polonia, gjithë vendet e Evropës së Jugut. Ne përfituam, më falni. Ne përfituam nga fakti tjetër që Italia, që kishte në 1915-ën kishte nënshkruar traktatin e Londrës dhe ishte përfituese. Pjesë... Më fal, ju tha që në 14 pikat e Wilsonit që problemi do zgjidhet sipas nacionaliteteve. Kufin do vendoset sipas nacionaliteteve. Dhe në një farë mënyrë, ishte një paraprit për Italinë dhe nëse ka një vend që e ka kundështuar Italinë në konferencën e paqes, prizë vërtetës, ata janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Orlando. Sepse po të kishte qenë për Francën, po të kishte qenë për Britaninë e Madhe, flas në atë etapë, sepse më vonë evoluojë. Ne, për fatë keqë, atë që u bën në 13-ën, nuk të shbëheshim sërish. Ne kemi qenë në një periudhë jashtëzakonisht të vështirë. Dhe ne përfituam nga këto parime. Sigurisht, unë nuk jam partizan... Ta ka vëzhgjuar këtë profesor, se kemi... Do të pyes për këtë dërgë. Po, do të gjithë të rëndësishme. Politika amerikane mori për sipër atë që kishte caktuar politika austro-hungareze në 1913-ën. Liabël e kishin quajtur të mundshme për të mbijetuar ky territor që u dha. Nga marsi i 1920-s kjo. Që cënoi Korça dhe Gjirokastra, shteti shqiptar nuk mund të funksiononte. Ishte parim që konferencë. Ishte një parim i konferencës. Një dhe dyta për të saksuar diçka se pyetë për Spiridon Ilon edhe për tjetë nuk arritën për gjitha të brezë. Ikën nga një vënd, si që tha, që s'kishte liri politike, s'kishte liri ekonomike, gjetën parajsin e dur për shpirtrat e lirë si për marës të shqiptare, të cilet gjatë gjithë kove, ku do që kanë qënë, do më thënë, kanë arritur sajrë që u jepet mundësia të kenë një liri politike, një liri ekonomike, arrin dhe kryojnë atë mrekullin, atë parajsin e vetë shpirtrore, shumë të lidhur me vëndet, sepse emigrant shqiptar të ikur në 13, në 14, nga të meri luftrave balkanike, të kthehen me një thirje të vatrës në 1920 për luftën e Vlorës, apo 21-shin, për të bërë Shqipërinë... 6.000 shqiptarë erdhën kur u bë fanoli i Krymnisë. 6.000. Është emigracion i vonë. Gjithë krahina e Korçës dhe gjithë jugu Shqipërisë është rindërtuar nga lekët e emigrantëve shqiptarë të asaj periudhe. Shtëpitë dykatëshe që u ndërtuan më vonë, kaldrëmë dhe rrugët janë të tyre. Edhe sot në ndje kjo gjenë, shqiptarët Amerikës. Profesor, ky është dokumenti zyrtar i njohjes dhe i vendosjes marrëdhënieve të diplomatike të Shtetit Bashkuar të Amerikës me Shqipërinë. A mund të thoni diçka për të shpjeguar këtë dokument? 28 korrik, 1922. Ky është data. Është një moment që shënon fillimin e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të parët që vendosin marrëdhënie. Pse kaq vonë, profesor? Më ka bërë shumë përshtypje. Më lejon të sqaroj disi rrethanat. Vendosja e marrëdhënieve diplomatike vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me vendet e tjera, erdhi si rrjedhje dy faktorëve. E para është pranimi i Shqipërisë në lidhjen e kombeve, dhe sidomos
vendimet që mori konferenca e ambasadorëve të Londrës të nëntorit vitit 1921. Atë ishte, profesor. Ne në historinë ndofta i kemi kushtuar pak vëmendje këtij akti. Po, e shumë e rëndësishme. Ne në tekstin e fundit e kemi trajtuar më gjerë këtë gjë, por më parë çuditërisht është kaluar dhe nuk e di pse, nuk e di pse është kaluar. Kë duhen këta antarësimi lidhjen e komunës dhe kuvendës? Akti i dytë i njohur se shteti shqiptar. Po, akti i dytë i njohur. Akti i dytë i njohur se shteti shqiptar. 1921. Urinjo pavarësia Shqipërisë dhe urinjo kufijt e Shqipërisë. Janë dy gjëra, janë dy gjëra madhore. Jo kërë 13-ës. Dhe kjo, dhe kjo i hapi rrugën, njohjes Shqipërisë kanë shtetet e tjera. Sigurisht e njohu Franca, e njohu Anglia. Po e pari Britania. Britania e para. Britania, Amerika pse vonë? Problemi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës... Se tha, zoti Milo, miku im, që ose më quen mik, tha që Amerika, në një emision, tha... e njohu me njerë sa e njohu Anglia, po mua s'po rezulton ashtu. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Zoti Milo këtu e ka njohur disa muaj. Po pra, e ka njohur disa muaj. Afër një vit gati. Dhe njofja nuk ka qenë lehtë. Un kam patur rastin të shikoj këto dokumente sepse realisht këtu fillon ajo periudha ime që e studimit. Cilët ishin pse vonoi Amerika? Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht nuk ishte ndonjë interes të madh për Shqipërinë, të kuptohemi. Shqipëria ishte komplet në periferi të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të interesave amerikane, dhe kështu ka qenë për një kohë të gjatë. Do të thënë, duhet të jemi realistë. Po ai Fred Williams dha dorëheqjen. Problemet më mëdha ishin problemet e sigurisë, po sidomos problemet të natyrës ekonomike, sepse në Shqipëri Britanikët ishin shumë më përpara dhe ishin në rrugën e sigurimit të koncesioneve, sidomos problemi naftës. Italia, me atë që fitoi në konferencën e ambasadorëve, kujdestarin, nuk po them protektoratin mbi Shqipërinë, sepse është termi i madh dhe për mua legalisht, juridikisht nuk është i tillë, por është kujdestari që fitoi mbi Shqipërinë. Fituan për parësi dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për hir të vërtetës kanë bërë goxha presione në këto përmes komisionerit Blake e të tjerëve. Duhet ta shënjojmë këtë problem. Max Weld Blake ishte komisioneri diplomat i parë. Por këtë, si them, këtë handicap e ka kaluar pastaj ka qenë me njëjën e mbretërisë. Raportuesi. Komisioner. Ishte konsul në Tangjerë. Kështu figuron dhe ishte ish konsul në Tangjerë. Nëntor 1921 ishte ishte komisioner shteteve në Amerikë, Konstantin Çekezi. Në rankimin, në detyrë të ministër fuqiplot dhe i dërguar i jashtëzakonshëm. Me këtë status, këtë detyrë e kreu me rankim. Këtë detyrë e kreu deri në 10 orë të vitit 1922. E kundështon kur erdhi ambasadori, ministri i parë. E ke lexuar gabim, Roland. Kur erdhi ai në bëhet fjalë për nivelin e marrëdhënieve diplomatike që çdo. Pra, ministri i arshëm që do të mbrohet. Jo, jo. Më fal, lexojmë vëmendje. Okej, i arshëm, dale. Lexojmë vëmendje. Në pritje të kësaj. Pra, cili është niveli i raporteve që do ndërtojnë të dy shtetet? Njohja do të jetë me një ministër të plot fuqishëm edhe të dërguar të jashtëzakonshëm. Po pra, me rankim është në nivel. Ministri i arshëm. Në nivel. Nërsa Blake ka qenë komisioner. Komisioner. Por ai ka qenë raportuesi dhe gjëja kryesore që ka bërë raportin 10 faqe ti është jashtëzakonshëm. Unë kam lexuar raportin. E kam lexuar raportin. Ai ka bërë një raport hollësishëm dhe gjithë problemi i e kundështon që ai vdiste për të bërë ambasador, do të ministër. Këtë nuk mund ta them se është një gjë hollësishme, domthonë, po unë di them atë që lidhet me pyetjen tuaj. Se u vonua. Edhe në qoftë se domthonë kjo letër vërtet është dorëzuar me 28 korrik, por është shkruar me datën 26. 26, po. Edhe është njoftuar që me 28 do ta dorëzosh. Ekziston kjo në Ministrinë e Jashtme. Edhe në mesazhin që sekretari i shtetit e urdhëron Charles Evan i thotë që ju keni saksuar që ne sot kuptojmë që Shqipëria ka një qeveri kombëtare, domethënë e thanun kështu me një fjalë të vetme, ajo për shumë shqiptar nuk nënkupton ndoshta asgjë. Sa për kohën e jashtëzakonshme.
Po, jo, ajo jo vetëm për kohën, po edhe për sot, domethënë. Edhe për sot, pra, ajo qeveri e asaj kohë ishte një qeveri kombëtare, masi përfaqësonte të gjithë komponentet përbërës të Shqipërisë. Domethënë përfaqësonte gjithë komunitetet përbërës të Shqipërisë në pikpamje të përfaqësimit. Në këtë moment ato janë bindur që qeveria përfaqëson gjithë Shqipërinë, domethënë sepse ne kemi ne kemi edhe sot qeveri të ashtu quajtur kombëtare, por qeveria nuk përfaqëson. Mos na gatrrok me këtë. Mos na gatrrok. Nuk përfaqëson gjithë Shqipërinë. Kemi publicitet, do kthehemi sërish. Publicitet. Edhe më e shënim. Kombëtare. Edhe më e shënim. Falenderit, jemi në studio, do doja regjia në Leduol të shfaqit disa fotografia ato të shqiptarëve të Amerikës, kishit krijuan një po themi një tradit të disa piknik e qonit, të pikniqet në natyrë, ku grupet ndryshme, sidomos të krajineve ndryshme, krijonin atë panoram fantastike, ja, një nga këto, po, se ka një tjetër. Pikniku i 19 i shoqatës Drenovare. Shoqatës Mirë, atë mirë se kuptoj. Nuk është mirë ditore ajo. Jo, nuk është mirë. Drenovare Bashkimi, 1129. Pra numëron piknikët. Jo, ajo, po, ka numëruar piknik. Se shumë si fjalës piknik është pikniqe, po. I 9. Po shiko, un atë që më pëlqen më shumë i 14, 14, 14, 14, 14, më falë se Romake 14, jo me kujtova se ishte Z, jo. Profesor Kaba, ajo që më përshtypi është pamja këtyre njerëzve, se 1929, sa do këta asjenës ka linë Amerikë, këta këtu. Po pa tjetra. Përveç këtyre fëmijëve. Të flas atë lartë. Jo, shiko, ju keni marrë një pamje. Një, ka 10. Por në tek kalendari e gjenden të botuara foto të gjitha kolonive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të gjitha kolonive. Po, i kam lexuar dhe kam parë. Dhe po të shikosh, shikon ca njerëz që janë më evropian se sa evropian, po e them në këtë në kuptim kështu. Dhe si kjo i gjen edhe ata, edhe shqiptarët të tjerë që ikin nga fshatrat më të humbur. Po pra, si ka mundësi? Më të humbur, e po, prandaj ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj ishte ai vend që bëri vetë bukur, ju tani këta edhe të bukur. Ai mira që i sonon me këndë, edhe në Tiranë këto pamje. Tani ti është tani kjo është tema tjetër, mos më ngasmo. Kështu që nuk duhet të bësh në Tiranë, po jo gjithë Tirana ishte aq e bukur. Mandani, mos e rrisni. Tiranë ka pamje foto të tjera. Atë nuk janë vetëm njerëz domethënë drejtues, fotra po. Drejtues shoqatash. Por janë mas njerëzish. Ta me këtë shiriti kështu si kryetar bashkie çfarë janë mas njerëzish, nuk dish të them për ti të shoqatës, mund të jetë shoqatës, shoqatës si duket se vetëm katër veta. Gjithë të veshur mirë. Dhe emrat këtu janë gjuhën shqipe. Ja, dhe emrat Aleks Kovaçi, Kovaçi tjetër Pandi, Ilo Kovaçi, Pandi Kashari, Vangel Gjata, Vani Stefo, po janë nga Drenova, janë të Drenova. Petro Jani, këta profesorë janë asimiluar sot. Linja e tregon veshja pra. Për hir të vërtetës, brezi parë nuk u asimilua. Brezi i dytë pastaj, dhe brezat e tjerë. Ku ti thua brezi i dytë? Brezi i dytë, fëmijët e tyre. Ato që erdhën në kohën e luftës së Shqipërisë. Ja një foto e rrallë, edhe njëri lutem se iku fotografia Van Cristo, ky është dirigjenti i korit të Usterit. Tani, profesor, ju e një anglisht folës, unë e di shumë i që një një anglisht, ma shpigojnë që i këtë Worcester shqiptojt në Angli, ndërsa në Amerikë, në Massachusetts, ky qytet ose qytez e shqiptojnë Worcester. Ma shpigoj pak, lutem? Ka shku pa shkollë fillore ati. Është një... Ata gjithë shqiptarë. Është... Në dy dialektet të një njështë. Unë të thosha, ore, kjo është Worcester. Ore, kjo e në Worcester. Worcester e kjo në shqiptarët atë. Edhe më të transformua dhe Amerikanë të thonë, Worcester si që thonë... Massachusetts ka qenë
qendra e parë, shteti i parë ku sepse ishte në pjesën lindore, ishte parë. Dhe jo vetëm Massachusetts, kishte disa koloni, edhe New Bedford, ku ka qenë gjyshi im, ishte një qytet, qyteti më i madh i tekstileve, po me të njëjtin emër, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai e kishte Hamid Kaba, Hamid Seidi, sepse i flisin emrin e babait. Hamid Seid Dukaj. Kështu shkruhet ato. Edhe kështu i kishin emrin e fshatit. Po Kaba pse bëre Kaba? Emrin e babait, kështu thireshin. Po jo Kaba. Edhe po Kaba ishte mbi emri, po nuk përdorin përgjithsisht mbi emrin, po përdorin Hamid Seid Dukaj. Dukaj, për shembull fshati fshati. Shikoj, ndoshta kjo është më spektakolare akoma. Kjo është e jashtëzakonshme për mua. Ky është i gjashtë i lënë. Pikniku i gjashtë. I gjashtë, e ke shkruar. Ja, shkruajtur në jo me romaka aty, se ai ngatroje. Pikniku i gjashtë. Po, tani për të ngacmuar ti ka një pjesëmarrje aty 14, ka qenë më i zgjeruar ky i gjashtë. Ky është më i zgjeruar ky. Ka rënë thotë. Ka rënë. Kan thotë zien, shqiptarë. Edhe kaq, ej, kaq mirë mos i bëjmë, se edhe atje kishte lëre. Po flamuri amerikan aty dhe flamuri shqiptar këtu. Një cep flamuri amerikan. Dori, dua një koment tëndin për këtë foto. Tani, kjo është një foto që është foto besoj përfaqësuese e komunitetit, është afërsisht brezi i parë dhe ka fillu dhe brezi i dytë. Ja, ja, më falë, Dori, si mund të lexohet kjo Ulster? Kjo është Worcester. Worcester, ja. Po, në Amerikanët veti, e thoshi, ore tabela tje, W, Worcester, dhe Amerikanët thoshi Ulster. Ore, kjo është Worcester, Ulster, Ulster. Ajo që ndodhi më njëherë pas Amerikës në Shqipërinë e Jugut është pikërisht heqja 1926. Një revolucion që ndodhi edhe në veshje, le të themi më njëherë, pra nuk shikon njëri me fesin Osman këtu, për shembull. Edhe pse kanë vajt nga Shqipëria se mban njëri fesin Osman. Edhe pse kanë vajt nga Shqipëria, domethënë 26 në luftrat atë. Është e vitit 1926. Pra filloi ajo që quhej revolucion edhe në veshje, pra zyrtarët e shtetit, mësuesët të gjithë. Madje Zogu arriti që ta vendoste le të themi në etikën e mësuesit që të ishte i veshur me kostum dhe kanë nuk ndikoshin nga çka që bëzo. Megjithatë, megjithatë 100 gjekanat janë mos gaboj. Çka? 100. Ku është? Ja ku është aty? Ai kupton tash. Ja shikoni origjinën. Ja shqiptar. Me qingjin këtu. Domthonë kanë bër, e kanë therrur, e kanë futur në hell, ë? Jo, jo. E kanë pikë në hell. Ai nuk është në hell. Akoma është. Jo, por pas fotos. Po sigurisht, po do ishte kurban për. Po pra, nuk e kanë bërë kështu ata, po kurban për. Ajo si ka dua si çaparat. Ajo që dua të them un Landi është pikërisht. Po ky është qingj amerikan apo e kanë marrë nga Tepelena këtë? Akoma, djemtë e Amerikës. Këta janë djemtë e Amerikës, këta janë djemtë e Amerikës vitet 20 që përpiqen të sjellin në Shqipëri bot kuptimin e tyre për ndërtimin e një shteti liberal të së drejtës. E kurbanin ta mesin. Pra ky është dhe Shqipëria nuk i përfidh dot. Dhe Shqipëria nuk i përfidhi, nuk i bëri pjesë të rëndësishme të administratës. Geni ka një detaj tjetër se data 22 gusht përkon me datën e 22 gusht 1926 Male të Morrit. Po e therin po e bë kurban ata. Po. Se di. Mund të jetë. Lutem regjia foto një foto mund të sportistëve të bejsbollit, kontare bejsbollit. Po të ishin nga ska pari ose Bektashin, po. Po jo, mund të ishin. Megjithatë Male të Morrit shkonin dhe shumë. Janë tu sigurua dhe pjesëmarrja ska pari në foto. Jo, nuk e kam atë, sepse janë shumë. Tani, nga çdo foto që unë pretendoj që kam pasur dhe kam parë shumë, dhe atë kalendar i thatë profesor, ajo që nuk e shpjegoj dot, është kjo foto. Ekipi kontares së bejsbollit, Albania është kërën aty, çfarë janë këta që lanë krabën edhe marrin shkopin e bejsbollit, kjo është foto 1900 e më zgaboj shumë e hershme. Fuqia kulturës amerikane. 1910. Fuqia kulturës amerikane. Si këta s'ka lindë Amerikë, profesor? Po i ka shkruar. Lan krapën edhe morën shkopën e bejsbollit, luajtën bejsboll Amerikë. Pjesë tyre dhe kanë lindë Amerikë. Dhe çfarë loje? Një loj që unë i shikoja me orë tëra, s'kuptoja asgjë. Është loj shumë e vështirë. Shiko, unë e thash Amerika dhe sot e kësaj dite. Që çfarë diem? Këta janë tamam për trupa. Fuqia kulturës amerikane e përthithjes shoqërisë domunë. Do të thonë, sot në 2022 nuk konceptohet që në Shqipëri të luhet bejsboll. Këta janë kontarë e bejsbollit. Po jemi në Amerikë. Në Amerikë, po kontarë e bejsbollit, domun. Janë amerikanë ata. Po
kishte ekip, kjo është veçantia, kishte ekip muzikor, kishte nga më të ndryshmet. Kjo është fuqia e kulturës amerikane. Megjithëse, për i zvërtetës, duhet të thënë që pagesa këtyre njerëzve, e kupton, krasuar me, sigurisht krasuar me Shqipërinë ishte madhe, por krasuar me, më thënë, si themi, shumicën e amerikanëve, nuk them që ishte madhe. Shumica e tyre jetonin nëpër shtëpia tip hotelesh, kapanone. Dhe jetonin shpesher edhe bashkë, edhe me grek, për shembull flas për shqiptarët e jugut, në të njëjtin kapanon. Më thënë, pavarësisht se ziheshin me njëri tjetrin. Po ziheshin. Ziheshin me njëri tjetrin. Por edhe merreshin vesh. Edhe merreshin vesh. Marenglen, të lutem këtë ne pama të piknikun, po këtë skim, këtë veshje kaq aristokrate të një njeriu si ministri i Shqipërisë në Washington, por edhe këtë dashuri që tregonin shqiptarët e Amerikës, si e ke shpjeguar? Në fakt nuk kërkon ndonjë formim shumë mirë historik për të interpretuar foto të tilla, se mjafton të shikosh Hollywoodin dhe modën dhe veshjen e kohës në Amerikë, edhe e kupton që këta nuk janë as pak ndryshe nga të gjithë banorët e tjerë të Amerikës, sikurse edhe të Evropës. Domethënë, këta njerëz që shkuan për shkak të fotot e tjera, janë përshtatur shumë mirë me jetesën dhe kanë marrë të gjitha normat, zakonet, mënyrën e jetesës, pra janë American style. American style. Po, por kur veshjet nuk mund të them shumë moderne, po kur veshjet e mira i shikon dhe tek njerëz të thjeshtë. Ka një, unë do ta lexoja ndryshe. Unë nuk e shikoj tek një në Amerikë, po të shikosh atë, po e shikon tek masa, më tek një mas me kështu bukurinë e veshur, pa ishte gangsterve nuk u kanë munguar parat. Nuk kanë ishte xhinsen atko, kjo ishte veshja. Washington Post i shkruante, nëse trupi diplomatik në Washington do kishte orkestrën e vet simfonike, dirigenti do ishte Faik Konica e Shqipërisë. Ma shpjego pa këtë që e dëgjona e lexon të trullos fare kjo. Po në fakt i ka bërë një monument të jashtëzakonshëm figurës Faik Konicës, gazetari jon i mirënjohur Ilir Ekonomi, domthonë në veprën e tij ku shtuar Faik Konicës. Domthonë bëhet fjalë për një prej njerëzve më të shquar që ka zjarr bota shqiptare deri më sot. Nga pikpamja e dijes, nga pikpamja e përthithës të gjitha kulturave, nga inteligjenca, i cili deri në vitin 1942, kur qëndroi në, ishte gjallë, domethënë, ndroi jetë, ka përfaqësuar me dinjitet Shqipërinë, edhe në momentet e saj më të vështira. Domethënë, Shqipëria ka pasur një prej diplomatëve më të mirë të gjitha kohërave, edhe në mos më i miri, domethënë. I cili qëndroi edhe në ditë shumë të vështira për Shqipërinë në kohën e kushtimit të Italisë. Kështu që, domethënë, kjo shpjegohet me staturën e tij. Ai formuar në... Ma shpjego pak atë startin e formimit të tij. Çdo ndaj shkodër të shkolla jezuitëve atje. Domethënë, lidhet noshta me rasin e qenjes gjagjajt e ti ose të dajës e ti në Shkodër, dhe prindërit i kanë dërguar të dy nga jugun veri në Shkodër, pasi ju e dini, Shkodra ka pasur shkollat më të mira në territorin e Shqipërisë. Jo, mund t'ikte dhe jashtë, e? Dhe sidomos Kolegji Savarian është një prej shkollat, ka qenë një universitet në fakt, një universitet edhe një institucion kërkimor, në fund fare, dhe më thënë. I cili u shkatrua. Dhe ai ka bërë shkollën fillore. Në agimin e... Ka patur Akademinë Saveriane e Jezuitëve, do të thënë që mund të quaj si fillimi i Akademisë. Kështu që ajo ka ndikuar në një farë mënyrë në këtë formim, po bëhet fjalë edhe për gemin, avjenin. Pa tjetër. 22 vjeç themeloi gazetën Albania. Unë kam pas rasin faktikisht të shoh me 10 letrat e Faik Konicës, po mas shumëtit më ka taku me pa letrat e vllajt Faik Konicës, Mehmet Konicës. Domethënë ambasadori. Një ministri i jashtëm, ambasador, personi i cili është i pranishëm çdo muaj në Foreign Office
mënyrë të panërprerme nga viti 1912 deri në vitin 1944. Si kanë parë asnjëherë bashk, as fotografisë kanë bashkë. Në mbrojtje të Shqipnisë dhe qytetit shqiptar. Dhe nëse domethën ka një njerëz i cili ka jashkushtuar në mënyrë të devotshme dhe se ka marrë Shqipërisë dhe se ka marrë ende sot. Ku para dy ministrive të jashtme në Prishtinë dhe në Tiranë duhet kishte një monument. Shumë vërtet. Është Mehmet Konica. S'ka si foto të Mehmetit me Faikun. Nuk më ka takuar. Asnjë dokument, po un jam domethënë ka. Asnjë shkrim gazete. I kam pothuajse gjitha letrat e tij, domethënë. Po jo, po s'më rezu, mua s'më rezu tona. Sikur kisha mundësi, do t'i kisha ose nuk zbardhur, ose nuk edhe ato përbajnë çfarë them un, janë një shkollë në veri. Profesor, 122 numra. Pikpamjet shkrimit diplomatik. Mehmeti thon. Po. Po, ja se. 122 numra, dori mund të mos thit, Gazeta Albania, që lidhet aty ka edhe kulturë franceze, po ka edhe kulturë amerikane që ai pastaj shkoi. Ajo është një enciklopedi më vetë. Ajo, jo, ajo është monument për hir të vërtetës. Unë i kam vetuar në 2 vjet, për 2 vjet gjitha e botuar edhe me 10 vullime që tashmë është dhe mund të gjendet, ajo është një enciklopedi më vetë. Po. Kur në bibliotekën e Universitetit Shkodër gjinën ende. Janë sot? Po. Se gjendën bibliotekë kombëtare. Jo, edhe bibliotekën. Kush? Albania? Albania është ribotuar e gjitha në 10 vullime. Ajo që të vjen që është pikërisht gjen që përkthimet e para të Cervantesit, që përkthimet e para të Shakespeare-it, që përkthimet e para të Byronit, çai kushtohet Shqipërisë, ku del mënyra dhe vetë dhe autorët të gjitha dhe autor të huaj të plot është një itinerar i shkëlqyer i botës shqiptare. Me një fjalë mënyrë Faik Konica bëri atë që ju këshillua Abdyl Frashërit në 1881-shin. Hapni shkolla, shkollohuni, edukohuni. Ai ishte mbetet në mendimin tim, siç e ka shkruar dhe te katër pravet e Zuzulandit, është plugu. Pra është njeriu që mundohet të nxjerr, pra të plugoj mendjet e njerëzve, dhe që patjetër profesor, e dëboj. Një element tjetër është shkollimi i shqiptarëve të Amerikës. Kur kam qenë në Harvard, e kishin si praktikë atje që të jepnin nga je, nga cili shtet dhe të jepnin cilët kanë qenë parë atje. Fanol, Faik Konica, Kosçekrezi. Kosçekrezi. Këta tre. Këta dy të parët, siç e tha profesori, kishin edhe është i pari. Jo, lindur fshatën, Bobështic. I pari që shkroi një libër në anglisht. Dhe për historinë. Nuk ka vetëm një libër, por ka disa libra. Dhe nëse Harvardin i lindur në Bobështicë, nëse ne do përmendim Konicën, Nolin, un personalisht nga njohuritë që kam, un do ta konsideroja të tretin person për nga rëndësia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një person që ne nuk e kemi, sigurisht, dhe ata janë të mëdhej, nuk e diskutoj Dakon, Sotir Pesin, por është person që ka shkruar shumë libra. Ka qenë profesor në universitet, ka mbaruar Harvardin. Është një person jashtëzakonisht aktiv. E i lindur Bobështicë të mbaroi Harvardin, me jetë në jo në zicisht. Nuk ka dhënë, nuk ka rënë zicisht. Liria për të arritur maksimumin që dia pa i vënë. Po ishte Derbeler, ishte nga Zgjeria parë që e filluam emisionin. Jo, ishte shkolluar pjesërisht në Greqi, në Selanik, po dhe pastaj mbaroi Harvardin. Mi po lindur në fshat, sigurisht, në fshat dhe nga një familje thjesht. Ishte me të vërtetë Roland, ka ikë për Shqipnijet dhe Allan mundësia dhe nuk e ka pengu kërkush. Ne sot ende jetojmë Shqipni dhe pengohemi. Ishte një qik nga Trestar. Gjithandaj. Unë po sjell një emër tjetër, Nelo Drizari nga Mallakastra, një njëri dhe ai që ka mbaruar në Harvard, jepte mësime kurset e gjuhës shqipe, hartu sjallori i gjuhës shqipe, që ka qenë dhe në zërin e Amerikës, jo shumë fort i njohur në Shqipëri, por një njëri i cili ka lënë kontribut të jashtëzakonshëm edhe në administratën amerikane me raportet e tij dhe me pjesëmarrjen edhe krijimin e këtij edhe poet. Por të mos thëm për Hito Sadikun që ishte para sekretari i Faik Konicës dhe ishte nga fshati Bëndshi i Tepelenës. Ai që shkruajti letra shqiptare të njëjtën. Tani, profesor, vim te ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e konsolidonte përfaqësinë e vet këtu dhe dërgoi po themi figura më të larta që mund të kishte diplomacia. Mua më rezulton, mund të jem un gabim,
Tani ajo që... foto nuk është nga Amerika, besoja. Jo, kjo është në Tiran, është foto e kryqit kuq, flamuri amerikan. Është ku është në Shkodër? 1920. Jo, jo, në Tiran, flamuri amerikan i nga... Nuk është shpi Shkodër. Jo, nuk është në Shkodër, është në Tiran. Si? Për veshjet s'ka nevojë të interpretojmë gjë. Jo, nuk është puna veshje. Kjo është një foto kryq amerikan dhe ka disa, profesor, më ndihmo, ka disa kryq. Është janë të 1921-shit. 21, jo, ka edhe të 20-s. Po shikoni flamurin amerikan. Dhe është nga fisimet e para të katër korrikut. Për i vërtetës, po ta shikosh atë foto. Po, shikon një botë shumë të përparuar dhe një botë që vjen keq ta them. Por goxhat të prapambetur, që mbase nuk ishte tërë Shqipëria ashtu, por që është një pjesë e kulturës shqiptare. Po shumica ishte këtu, 1920 ashtu. Prandaj ata njerëz, një farë mënyre, nuk ngjisnin në Shqipëri, ishte shumë e vështirë. Unë kujtoj një rast, për shembull të Konstantin Çekrezit, në 1928. Konstantin Çekrezi ishte botonte një gazetë Telegraf, dhe si që ishte dhe shumë të tjerë që vinin nga Amerika, e kishte mik zogun. Mbështeti vendosjen e bërjen e mbretë të zogut, është kështu si themon, sepse i ka marrë me shumë kujdes. Jo, tashti, nuk mere vesh. Tashti nuk mere vesh, që Çekrezi nuk ishte i marrë. Jo, nuk mere vesh për qëndrimet, kishte një disekulibër tani. Por, dhe filloj të shkruante diçka kundër zogut, dhe u kërcënua, shkojnë legatën amerikane. Dhe kërkojnë ndihmë. Dhe kërkojnë ndihmë, dhe në farë mënyrë kërkojnë strehim. Dhe ai ministri i tha, ndryshoj, sepse Amerika është aty në burg. Dhe vërtet shkojnë në burg. Dhe bëri 3 javë, pasaj e nxorën nga burgu. E nxorën nga burgu. Doja të thosha këtë që ka një diferencë të madhe midis atyre që vinë nga Amerika. Amerika është një një realitet tjetër, një pyetje, profesor. Në një vend tjetër, profesor, që të vjen keq, dhe sot e kësaj dite, shumë ide perëndimore, shumë ide iluministe, përthyen në Shqipëri në mënyrën, më vjen keq ta them, për mënyrën më të keqe të profesor, më rezulton që gjithë diplomatët që ka dërguar Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga 22-shi deri në 39 kanë një statur të lartë. Edhe ata që nuk kishin pjesë karrierës diplomatike, po ishin emrime politike dhe këto janë të shkruara, kanë nivel të lartë. Kanë parasyshu Herman Bernstein, Hugh Grant, Charles Hart, ishin post-Wheeler, ishin gazetar, kishin një personalitet, pardu këtu dhe nuk u bën këtu të famshëm dhe pasaj shkruajtë libra. Shiko, unë e kam vështirë. Dhe, më falë profesor, dhe ai vendim i Kongresit 1925 për ndërtuarat godinën aty, që është i pari jashtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përse u bë? Por e keni fjalën për legatën? Po, për legatën. Legatën. Ne nuk është ndërtuar në 35-ën, jo, por 25-ën mor vendimi, 25-ën mor vendimi, 30-ën është po, inauguruar. Në 30-ën. 27 nëntor 1930. Në 30-ën është inauguruar. Është ndërtuar dhe kur është inauguruar, ka qenë edhe zogu për herë të parë. Thonë që kushton të rreth 100.000 dolarë të asaj kohë, sigurisht 60.000 dolarë, kam atë unë, 60.000 dolarë vendimi kongresit. Dokumentet mund të jenë të ndryshme, po nuk besoj se është... Jo, mund të si janë të tendrat profesor që shtohen pasaj gjatë rrugës. Nuk besoj se është e rëndësishme, por të qëndrojmë atje ku thamë për ambasadorët, ose ministrat, më sakë janë ministra, ambasadorët fillojnë në marsin e vitit 1991 dhe mbrapa. Deri në 39 janë të gjithë ministra. Është një shkallë më poshtë se sa ambasador. Janë vërtet ashtu si shtoni juve, por unë e kam të vështirë të besoj që këta që u dërguan në Shqipëri ishin më të mirët, ishin më të zgjuarit, ishin më të kulturuar. Në Herman Bernstein, se këse herim do të? Ajo është pjesë e kulturës, e shërbimit Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e Departamentit Shtetit. Më falë, unë po them që në 45-ën kanë dërguar një person, ishte me një statur jashtë zakonisht të lartë. Joseph Jacobs, që ishte... Bëri dhe ica gafa. Gafa, kush nuk ka bërë gafa, është pjesë e punës. Ka bërë ca gafa i, sepse pronari i New York Times, që takoi Ramizalin në 89-ën, e ka thënë këtë. Kishim një problem, tha, me ambasadorin ton, tha.
Ai si ambasador, si ishte ambasador, ishte komisioner, shef misioni. Ishte raportuar, ishte shef misioni, civil, jo zyrtar, jo zyrtar, duhet të thënë, jo zyrtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Shikon, nga ministrat që përmendët juve, unë do të veçoja Hugh Grant. Është i mrekullueshëm. Ka bërë raporte, studime që gjenden në Maryland, për Shqipërinë dhe ishte ai në një farë mënyre që përçoi atë politikë në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ne nuk duhet ta njohim pushtimin italian të Shqipërisë, bëri diferencën nga të tjerët, sepse britanikët nuk vepruan ashtu. Në një farë mënyre e njohon, duke zbritur nga rangu i ministrit në rangun e një konsulli. Francezët kanë drejtijet e tyre, por shumica e njohën në një farë mënyre pushtimin italian të Shqipërisë. Megjithatë, qëndroi në Shqipëri deri në shtator të vitit 1939 dhe pastaj u largua. Do të thënë, nuk janë thjesht ministra, po janë njerëz që kanë shkruajtur. Dhe shkruajtin ditarën e vet e kryq ambasadën me dorën time dhe u largova me lëndë të sy. Sigurisht, por ministri zbaton ato që i thonë, por njëkohësisht ndikon me ato që çon Grant ka ndikuar. Grant ka ndikuar praktikisht me çastin e politikës amerikane ndaj kërkojnë njerëz që kemi një ndërprerje publicitare. Dhe naziste, kjo është. Do kemi një ndërprerje publicitare, publicitet. Faleminderit, jemi pjesë e fundit të emisionit. Zoti Kasmi, erdhëm te lufta. Profesor Kaba tha që edhe pse ndodhi ajo që ndodhi, u pushtua Shqipëria, ambasadori amerikan iku vonë dhe ai ka diktuar dhe ka ndikuar te Departamenti i Shtetit, por si ishte roli i Amerikës në luftë ndaj Shqipërisë në raport me shtetet e tjera? Për t'u kthyer asaj që e the pak më përpara që pse përdoret shpesh termi anglo-amerikan. Fakt është e mbetur pikërisht nga periudha e luftës, duke patur parasysh që për sa i përket, po i them zonave të influencës, unë më thonjza me shumë kujdes, për sa i përket Shqipërisë, sigurisht që britanikët ishin ata që qoftë politikisht, sikurse kishin patur edhe përpara se ne diskutojmë sot për Shtetet Bashkuara të Amerikës, po kam përshtypjen se ndonjëherë kalojmë shumë më tej duke nisur nga rëndësia politike që kanë këto marrëdhënie, sidomos mbas viteve 90 apo themi edhe mbas luftës dytë botërore. Dhe mundohemi ndonjëherë për ta veshur këtë dhe me një petk shumë të mirë dhe trashëgimie historike për sa i përket këtyre marrëdhënieve. Duke patur duke jo, të mira kanë qenë, por jo kaq intensive dhe kaq në plan të parë sa ne shikojmë. Po mirë, jo, ndërtoi Gjermania ambasadën e parë ku ndërtoi Amerika. Nuk dua të keq kuptojmë se ne jemi mbledhur për 100 vjetorin e këtyre marrëdhënieve. Po janë duke thënë që për të dalë të argumenti pak më pas që për sa i përket pra kësaj rëndësie sigurisht që u vendos që Britania të kishte përparësi dhe e ndiqte aktivisht si politikisht, po ashtu dhe ushtarakisht për sa i përket periudhën luftës dytë botërore në Shqipëri. Dhe omkot misioni i parë që vjen është britanik, më pas pastaj ja atashohet dhe një mision, mini mision, themi me Thomas Stefani, pra me oficer, kapiten me preardhje shqiptare. Dhe si e tillë, Qenë Verogja e kishte... Po shikosh edhe brenda tyre, ka plot letra dhe njoftime që bëjnë oficerët britanik në qendër, që dhe pyesin cila është politika jonë përsa i përket, sepse ne shikojmë do me thënë që tashmë jemi të dy misionet, politika sigurisht ne edhim se si shkoj përsa i përket trajtimi Shqipërisë, po kaq xheloz do thonë za fillon bëhet dhe misioni amerikan me kalimin e kohës, sepse thuhet që armatimi amerikan, veshjet amerikane, ushqimi amerikan, kur vjen puna janë britanikët ata që bëjnë. Dhe në veri mbante Thompson në amerikan. Në pra është një ndarje e cila vjen natyrshëm brenda latëve, ndarje e cila po të doni shkon edhe deri te vendimet që u morën jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për të gjithë pellgun e Mesdhejut, ku ka parasysh për shembull dhe hapin e frontit dytë, nëse do shikonin. Dhe nëse do kishte funksionuar pavarësisht se ne në histori më nëse nuk bëjmë dot analizë, po hapja e frontit dytë ku Shqipëria zinte një vend shumë të mirë ushtarakisht në pikpamje operacionale për këtë zbarkim, ndoshta mund kishim patur edhe disa ndryshime për sa i përket të ardhmes së Shqipërisë.
por që janë marrëdhënie të cilat fillojnë në fakt, për paktën në opinionin tim, ky është momenti pra vitit 44-45, pra mbas çlirimit të Shqipërisë, mbrapa, këtu fillon dhe periudha intensive e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, pavarësisht se shumë të shkurtra për sa i përket faktit që në vitin 46 dihet se çfarë ndodhi pra me këtë mision që u dërgua, mos njohin në qeverisë shqiptare dhe ngrirja e marrëdhënieve me deri... Letka i përzuri Enver Hoxha. Në fakt këtu ka një moment që ndoshta dhe në fakt, mund ta diskutojmë sepse normal. Mirë, tu ishe në lokun kryq. Çështja është që është vërtet duke dashur se këtu do dilje çfarë tha edhe pak më përpara. Ishi përzuri? Gjeni? Çështja është që u prishën vërtet këto apo nuk u njoh qeveria Enver Hoxhës vetëm sepse Enver Hoxha nuk ishte i gatshëm të mos njihte të gjitha traktatet dhe marrëveshjet që kishte nënshkruar Zogu me Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo ndoshta është diçka më e madhe në lojë, sikurse edhe ndoshta edhe vetë qeveria amerikane nuk ka qenë fort e gatshme në këtë kohë të bënte një anë kësaj. Është pikë vështrim gjerman? Mund të nëse mund të vështrim e bënë vetë amerikanët. Vlerësim që në 73-shën e bënë vetë amerikanët. Gjeni, fakti që gënjente Enver Hoxha në mënyrë të rregull diplomatin Joseph Jacob. Çfarë do të thosh ai? Faleminderit. Mundem të ka duhet ta shikoj rastin të merrem gjëre gjatë në një historiani më kompetent në librin sepse ke studim të posaçëm jam marr por artikullin e parë kam botuar në Sudës për shungje në 2009 në Munich për këtë gjë dhe nuk po merremi me luftën më sepse është një problem, është problem edhe geni për problemin e zotit Kasni e anglo-amerikanëve e përmbledhin në pak është një term që është përdorur kryesisht nga Enver Hoxha, por ata kanë përbashkëta kanë edhe diferenca se vetëm nga Enver Hoxha është përdorur, por kryesisht nga ai është futur nga librat e ati rreziku anglo-amerikan, jo vetëm ai e ka përdorur dhe tash unë nuk thash që ka përdorur vetëm ai, por ka shkruar libra edhe në një farë kryesisht në fjalorin politik të Shqipërisë ka hyrë prej të qëndrojmë të problemi i njohjes. A kishin faj, si të them, a ishte faj vetëm i qeverisë komuniste, apo kishin faj, si që thotë Maring Leni, kishte dhe arsye të tjera madhore. Po, për arsye, jo faj, arsye. Dhe arsye të tjera. Realisht. Po, si që ndonë. Zyrtarisht. Nëse qeveria shqiptare do kishte njohur të gjitha traktatet dhe marrëveshjet, marrëveshje dy palëshe, ose bilaterale, një pjesë të tyre se një pjesë i njohur, por i zvërtetës në gusht vitit 1946, marrëdhëniet do ishin vendosur. Unë arkivin amerikan kam gjetur edhe një që më zhdukur çudi në fillim fare, që kishin përgatitur dhe një mini mision. Është një diplomat amerikan, Claiborne Pell, që në vitet 70, në vitet 70 ka rendur në misionet shqiptare, në ambasadat shqiptare në Evropë, të misioni ynë në Kombet e Bashkuara e tjera, por nuk e futi njëri, nuk e qasi njëri. Dhe ai thotë që unë isha caktuar sekretar në misionin e të. Unë nuk e kam marrë se të mirë qenë këtë, sepse nuk e kam gjetur. Por aman ky është një fakt që ai thotë. Arsyet e dokumentuar. Do me thënë, nëse do ishim pranuar, ne pa tjetër do këshim mirë. Por problemi është që aty kanë gisht Jugoslavët, nuk do zgjaten me këtë sepse i kanë shkruajtur, aty kanë rusët, sidomos Jugoslavët, kanë luajtur në mënyrën më të keqe të mundshme, por është dhe mungesa e kulturës diplomatike. Që nuk kishin. Nuk ishin përvojë. Edhe frikë kishin. Prizë vërtetë. Dhe frikishin nga amerikanët sepse u ushqenin që një qeveri e vogël mund të ndodhë dhe një incident i rëndësishëm. Dhe ndodhi incidenti i kanalit Korfuzit, ndodhi i pari në 15 maj, ndodhi i dyti dhe situata ndryshoi me fillimin e konferencës paqes së Parisit. Ajo që përmend Maring Leni lidhet me këtë periudhë, me 20 shtatorin e vitit 1946. Në kongres kur thuhet që edhe në qovë se qeveria shqiptare do t'i pranoj të gjitha traktatet dhe marveshjes, ky nuk është momenti për t'a njohur. Por ne do t'a ndjekim hapa sapi. Kështë në shtetë tjetët lindis që u tërojnë që mardhënë me shqiptare. Një gjë, një keq kuptimi madh në marrëdhëniet, më fal, Maring Leni, një keq kuptimi madh në marrëdhëniet midis dy vendeve ka qenë rezoluta e senatorit Pepper, e cila u kalua. Në cili vit?
Në vitin 1926, pra lobby grek, korik 26, lobby grek arriti në Amerikë që të realizonte një rezolut në Kongresin Amerikan në cilin të rishikoshin kufit e Shqipëris. Ajo u hodh në kosh nga presidenti Amerikan, pra nuk vendos. Por, kjo i dha një lloj mundësie regjimit të Tiranës të bënte një propagandë duke thënë që dhe duke kërkuar shpjegime. Pra, çështjet kanë qenë nuk kanë qenë fqinjet e Shqipërisë dhe dua të them jugoslavët që tha profesori. Jugoslavët ishin ulur këtu këmkryq. Ishin ulur këmkryq. Por edhe lobi grek që pretendonte ende për territore kishte arritën një keqkuptim të madh dhe jemi në korrik të 1946, pra jemi para jemi pikërisht profesor, a kishte në shtetë në lindje komuniste që nuk vendosi marrëdhënie me Shqipërinë? Pyetjeve që i keni bërë sot tu, dhe më thonë historiografia perëndimore dhe botërore në përgjithësi i ka lanë përgjigje. Edhe nuk mund të shkëputet rasti i Shqipërisë për i rasti të vendeve të tjera të Europës linore, le themi, pas luftës së parë botërore. Luftës së dytë botërore. Dhe më thonë, e lidhet e gjitha edhe me raportet para se gjitha midis pjesës përëndimore të aleancës antifashiste dhe bashkimit sovjetik. Pra, dhe më thonë, deri në vjeshtën e vitit 1925, dhe më thonë, raportet midis tre fuqive të mëdha, fituse në luftën e dytë botënore, dhe më thonë, kanë qenë normalisht raporte normale, por kanë qenë aleat konkurencial. Edhe në vjeshtën e vitit 1925, këto raporte vinë gradualisht duke u acaruar dhe, domethënë, prishja përgjithshme midis marrëdhënie midis linjës dhe perëndimit në bllokun e aleatëve të mëlaj, ka shkaktuar edhe atë çfarë ka ndodhur praktikisht në Shqipëri. Kjo është e gjitha. Vetëm te ne ndodhi kështu? Jo, kjo lidhet me të gjithë Europën Lindore, por duhet kena parasysh një gjë. Në qoftë se një pjesë e madhe e vendeve të Europës Lindore kanë qenë të lidhur drejt për drejt me Moskën, Shqipnia ka bërë pjesë në fashën e nërmjetme. Ky nuk është konkluzion imi, është konkluzion i studiuzve ma të rëndësishëm të shkollave. Fashoja e nërmjetme, dhe më thonë, vërtet Shqipnia ishte lanë në blokun linor me marveshën e përqinjeve. Por, kjo fashë nërmjetme, pra në këtë hapsirë, ku banë pjesë Shqipnia, Jugoslavia, Hungaria, Republika Demokratike Gjermane, ato që kryuan pastaj traktatin Varshavës. Jo vendet e tjera, dhe më thonë, ishin vendet të lanuna në influencën ruse, por Stalini duhet banë të logari edhe me përëndimin, dhe më thonë. Dhe kjo periudhë shkon deri në 7-or, 8-or, 9-or të vitit 1945. Jeran 45. Akoma ty? Mas fundit të vjeshtës së vitit 1945, raportet midis Moskës, Washingtonit dhe Londrës janë përkeqësuar. Tensionohen. Dhe pikërisht në këtë periudhë, për shkak të mosrespektimit të standardeve të vendosura në konferencën e Jaltës nga Stalini, në raport me zhvillimin e zgjedhjeve të lira edhe të nërshme edhe në Shqipëri. Në Shqipëri, 2 vjetorit. Ardhjen e drejt për drejt të misionarëve sovjetik në Shqipëri. Ta ullën... Ashtu. Pra, mos e logarit të dërguarit e Titus, po parës gjithash këto, dhe më thonë, bane që këthesa Shqipëris të jetë me një hershme. Bame lezu raportet, qoftë amerikane, qoftë raportet britanike, në lidhja me atë që fanolte mërëna vendit në Shqipëni, dhe më thonë, mase ju nuk bini dakord, por raportet janë të tmerrshme, sepse ka fillu një persekutim, kanë filluar gjyqet politike, kanë filluar... Knet e Maliqit. Morë jo vetëm Kneta, ka këtu bëhet fjalë për goditjen nëj elitës. Jo, flasë elit me Amerikanët unë. Elitës shqiptare të meton, gjyqet politike dhe në qose futemi në vitin 1946, sopata e diktaturës është gjithë një e ma ashpër në planin e mbrëmshëm. Dhe, dhe më thonë, Shqipnia arriti deri aty sa mu përdor
nga sovjetikët, edhe si veni parë që krijonte incidente. Incidente është e ju incidente? A është masakër? Profesor, mos e quani ju. Për këtë fjalën? Për atë të Korfuzit? Po, po, ai masakër është, realisht. Duhet të ishte nga fjalorja ajo? Është turbe? Kërë dakord. Je okay? Kërë dakord. Profesor, ju jeni njerëz që duhet të ndryshoni historinë. 44. Nuk është incident me 44 vrar? 44. 44 vrar? 44 djel nanësh dhe dhjetra të tjerë të plagosur. Ai ishte terrorist, masakër. Ja, terrorist ban nën veshgimin e oficerëve sovjetik, domethënë. Në mënyrë të paramenduar, domethënë edhe shërbimet e agenturave franceze dhe greke e kanë domethënë e kanë detajuar se çfarë ka ndodhur praktikisht. Ajo çfarë do të them ka të bëjë me tërheqjen e dy misioneve. Ndodhi fillimisht në fillim të muajit prill tërheqja e misionit britanik. Britanike nuk prun në Shqipëri dot një ekip diplomatik, pavarësisht se kishin emëruar ambasadorin rep, domthonë mbeti vetëm British Military Mission në Shqipëri. Përndryshe, ekipi që la mrapa Jacobs, domthonë mbeti deri në Henderson, deri në nëntor. Deri në fillim të nëntorit, kur situata u përkeqësua. Dhe atë dërgimi i tyre është un, dizastër. Unë bi dakord një farë mënyrë me profesorin në lidhje me se edhe mund vendosishin marrëdhëniet, por duhet kena parasysh. Jo, marrëdhënia formale është profesori. Fati këtyre marrëdhënieve në radhë parë do të ishte një raport krejt formal, dhe së dyti përsëri do të shkonin drejt degradimit. Ajo çfarë unë do të shtoj tjetër, domethënë se këtu lin pyetja, Shqipëria në fashën e ndërmjetme. A do kishte Shqipëria një mundësi devijimit? Kjo është pyetja që bëhet. Domethënë, nëse do kishte ishte shumë e brisht, ishte shumë një udhëheqësi tjetër, domethënë. Tjetër ikët ju të djathët. Kjo kërkon ikët ju e keni fajin. Kjo kërkon jo. Ju e keni fajin. Kishte filluar. E latë Shqipërinë. Kishte filluar se gjatë luftës. Jo, domethënë nuk bëhet fjalë për atë. E djatha. Bëhet fjalë për e djatha është fajtore profesorën këtu moment. Bëhet fjalë për domethënë varet çfarë djathë, djatha ka emër. Djatha elitare ajo që bëri Shqipërinë. Djatha ka emër. Duhet fare 45. Njerëzit kanë emër. Shikoj, njerëzit kanë emër, kanë problem të rit caktuar dhe nuk mund të profesorom në blok, nuk mund të flasim në blok kështu. Domethënë bëhet fjalë për emra, për organizata, kështu që nuk mund ta diskutojmë. Okej, ka të jap fjalën profesor. Po. Po flasim në planin konkret. Ajo që thot profesor Romeo është situata e përgjithshme, po flasim planin konkret. Shqipëria ishte pak a shumë si vendet e tjera të Evropës lindore. Sovjetizimi kishte të njëjtat i pare, si në Hungari, edhe në Rumani, edhe në Bulgari, kishin specifika, po edhe në Shqipëri. Shqipëria ndiqte modelin Jugoslav. Absolutisht, në gjitha gjërat kanë ndjekur modelin Jugoslav në këtë periudhë. Ministri britanik, Rep, ishte emëruar, erdhi nga Roma në Bari, dhe ishte gati të hynte në Shqipëri. Nuk ndodhi për arsyet që janë të njohura, dhe misioni u tërhoq në 5 prill të vitit 1926. Gjithë misioni u tërhoqën për shkak të raporteve alarmante. Sigurisht, u tërhoqën të gjithë nga Shqipëria. Dhe me kalimin e kohës ka dokumente, qeveria shqiptare pranoi fajin. Unë e kuptoj që ajo ishte formale. Sa gjëra formale ndodhin në botë? Çfarë ishte Evropa lindore në këtë kohë? Pse Shqipëria ishte ndryshe? Kur ka pranuar fajin Shqipëria? Pse ishte Shqipëria? Pse kurdo? Po se sot tërhoqën nga të gjitha vendet e tjera se një fytyrë. Po bëj një supozim, po bëj një krahasim me vendet e tjera të Evropës lindore. Dhe nëse nuk do kishte ndodhur incidenti i 15 majit, unë mendoj që marrëdhënia e kanalit Korfuzit, po, jo, është incident i parë i kanalit Korfuzit. Kjo është i dytë. Incidenti i dytë pastaj është tjetër histori. A mund ta kam një lutje, a mund ta ndryshoni në tekstet tuaja profesor ta shkoni akt terrorist dhe masakër? Sigurisht. A është mundur? Shiko, është duhet ndryshuar se ban. Që ai është jo po pse është për harbur. Domethënë duhet për kufizu, sepse ai ka hyrë si incident faktikisht. Ajo ka hyrë si ajo që ka ndodhur në Hag, edhe në Hag, edhe në akt kështu. Edhe në Hag është incidenti, edhe në Hag është incidenti. Po është një masakër praktikisht. Po pse ja fut kod Haga me ashim thasin me tyr? Kështu quhet. Mi pra shtu ka vajtur çështë të kufuzit. Por nuk po futemi në incident në kanalin Korfuzit. Jo, çështë komplet tjetër. Britanikët
britanikët kanë një pjesë të fajit për të. Dhe në qofë se ne flasim për këtë gjë, si janë aq edhe profesor Romeu ka punuar në arkiv dhe unë kam punuar në arkiv. Dhe jam e njoh shumë, shumë mirë atë. Britanikët u futën në kanalin e Korfuzit për të testuar panel shqiptare. Dhe u futën, më fal, zjarit... më fal, me që kam punuar unë ato arkiva. Kam punuar ato arkiva dhe kam... Me grygat e zjarit në Saranda. Dhe u futën për të testuar dhe... Nëse grygat e zjarrit në Saranda, dikush, po, nëse po, por me një kush, nëse ata, nëse pala shqiptare do qëllonte, qoftë edhe më një herë, ata do hapnin zjarr. Bile ishin në gatishmëri dhe aeroplanët në Korfuz. Po, po kush ishte Shqipëria që qëllonte? Janë ani edhe mbretërisë bashkuar. Vend fitues, plotësisht dakord me ty. Por këtë fakt e mohuan, e mohuan në gjykatën e Hagës. Më fal, nëse këtë do ta kishin pohuar në gjykatën e Hagës, cili do ishte përfundimi? Mund të më thoni, nëse do ta kishin, pse e hapën këtë dokument 50 vjet më pas? Duhet të shpërbashkohet Shqipëria nga qeveria terroriste e Enver Hoxhës. Jo. Kjo gjëja parë që duhet bërë, në arsytim. Nuk është proporcional, absolutisht. E kam fjalën në arsytim, jo në arsytimin e sotëm, jo në. Ne si studios kemi për detyrë të sqarojmë të gjitha gjërat. Ta themi edhe këtë pjesë, sepse u mohua. U dha urdhër që të mos jepej urdhi admiraliatit. Dhe u hapën këto dokumente pasi kishin kaluar 50 vjet. Ky është fakt. Edhe ato dokumente janë fare të... Janë dhjetra mira faqe dokumentacion. E ka përzim të. Profesor, çfar i shkaktoi që deri në 90-ën ne s'kishim marrë fare me Amerikën? Çfar dëmi? Sigur edhe formale, a? Ullëhecit e papërgjeshëm të Shqipnis i kanë bënë gjithmonë dhe vazhdojnë mi bënë përsëri dame vendit tonë. Që mos të hapë të tani se mas të djetës djatha ka pasur shumë probleme me Amerikën. Do them këtë gjë, nuk varet se çfarë kupton me djathtë, domthonë unë di që djatha ku them ata që janë pushtet tani. Un kam koncept. Un kam koncept tjetër për djathtën praktikisht. E kam fjalën se vërtet kemi 100 vjetorin e marrëdhënies diplomatike. Po në 100 vite, gati 50, gati 50 më tepër, ullëhecit e mrapt të Shqipnis e kanë dëmtu këtë marrëdhënie. E kanë bërë Shqipnin një zez në hartën politike të Evropës. Dhe Shqipnia vazhdon mas me zanë mend, Shqipnia politike kam fjalën, vazhdojnë mas me zanë men dhe vazhdojnë mas me nërtu një shtetë serios, mas me nërtu një shtetë të mirë fillt komtar ku përfaqësohen gjithë komponentet e Shqipnisë në mënyrë të barabartë, një shtetë me përfitimtari të njësume në nivelin nacional në aspektin ati parimit kryesor që përmendëm momentin e parë. Gjithë shqiptarët kanë drejt mikzu të mirat që afron një shoqëni. Keni faj dhe ju të djathët, po është emision tjetër. Jeni fajtor juve, janë latë pushtetin komunizëve dhe tani shani komunistët. E mirë fillt në mënyrë të panërprerë të 30 vite e kanë zjerë qeveria shqiptare e 21 shqiptare e luftë shtetë bashkuarat të Amerikës. Përzimin e komunizmit, s'kishtë ambasatë këtu, kështë vetëm ato Gjermane, Italiane, a ka ndikuar shtetë bashkuarat të Amerikës përzimin e komunizmit? Po, pa tjetër. Në të shfarë drejtimi? Në të gjithë aspektet. Se s'kishtë ambasatë, ku futjerin ambasatë në Amerikanë. Parasise a i teritorishtë. Kontaktet e qëmë në pleniumin e 10, kur u vendosën që në prill, kur u mbajt të vitit 1910. Ata që në të gjojnë, pleniumin 10 i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë në prill të 1990, kur u vendosën për të vendosur marrëdhënie diplomatike. U mor vendimi pasi ne e kishim të ndaluar dhe me kushtetutë të shtetit. Po jo, ishin edhe për Bashkinë Sovjetike. Po mirë, po u mor vendimi për shtetet edhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës së parë. Le të ishin dy anshme që në atë kohë, domethënë Radio e Zërit të Amerikës, e cila valët filluan të lejoheshin dhe të transmetoheshin dhe të kishte një ndikim të madh. Dhe Elez Biberaj bashkë me gjithë stafin e tij, Biberaj, stafi vet, njerëzit të cilëve u doli frika dhe i jepnin intervista në Zërin e Amerikës.
përveç se Ismail Katares, Gramos Pashko, Mitro Cela në Mosgaboj, dhe njërës tjerë, të gjithë... Fatosnano, Edi Rama, të gjithë kjo arat intelektualës, shqiptar, problemi se një pjesë madhe poble kishte vitet e tana që një gjonde. Jo, nuk dëgjojnë, kishin ndalur zërin e Amerikës, dhe në vitet 56 dëgjojnë. Në valë të shkurë, unë kam nuk kapi zëri Amerikës, ishte i blokur, kam se janë susë në duka gjindë, e ka shpeguar Luan po brati në një emision që ishte i ndaluar, nuk dëgjoj zëri e Amerikës, kusht thot e kam dëgjuar në vitet 80, nuk. Fillon përgjigjet realitetit, por do ta them unë. Jemi në fund, nuk do. Ka një fond shumë interesant këtu në arkiv shtetit, ai komiteti qendror dhe aty janë të mbledhura shumë mirë dhe raporte që vijnë nga sigurimi i shtetit për sa i përket gazbulimit, flas gjithmonë. Dhe po të shikojmë gjua mbas vdekjes së Enver Hoxhës, për sa i përket marrëdhënies fillon edhe zbutet. Fillon dhe thyhet, fillon dhe është më e pranueshme si diplomatikisht ashtu dhe politikisht. Dhe përderisa jemi te zëri i Amerikës, po të hynë atë fond, shikoni që gjeni edhe raporte që vinë pikërisht nga brenda zërit Amerikës për sigurim në shtetit. Pra duat të them që... Si vinë nga jepet... zëri Amerikës? Po, ka burimet brendshme. Ka burimet brendshme që raportojnë që sigurimi shtetit? Që vinë deri te Ramizalia që raportohen. Pra janë duke thënë që... Dhe porosia, jo nuk është se duket se sa kur përmendë... Po, më thëmë pak e Shqipte. A gjithë në agentura, a gjithë në Shqipte. Sigurimi kështë agente, sigurimi kështë agente e zërë Amerikës? Po ka patur, mos sigurisht ka patur, ku do ka patur. Edhe në Amerika. Jo, po prit frenotu se ti da e thua minute fundit. Regjia më thot mua, këne i minut kohë dhe ti thua që më të nësishe. Këtë një bombë këtu dhe thua, më se mbjullon dhe misionit të një. Në momentin që deri të ramizat... Ure, këpëtot që ka thënë këj, sigurimi shtetit kishtë agjen në zërinë Amerikës. Unë tani jam në moment, regjia e lutën, më lërë 5 minuta. Po e thash unë tani është... Po jo, e thua ti t'je njëri kompetent. Po jo, më jo, unë ledzoj. Po, dhe dalin detaje të brendshme për udhëzimet që Departamenti i Shtetit jepte zërit Amerikës në lidhje me çfarë duhet të transmetonte, çfarë gjuhë duhet të përdorte, atëherë nga mund të vinë ndryshe ky burim nëse jo nga zëri Amerikës. Po ka sigurisht që ka burime të tilla. A ka ndosje në sigurimin e shtetit gazetarët zërit Amerikës? Më unë flasë që institucion zbulimi sigurisht i ngritë me objekte, po... Jo, jo, ka, dosit. Ju gazetarët keni qef të kapni ndo një moment... O pa tjetër, ne nuk jemi dentista, ne nuk e qimë dhe mbalë. E ka misionën. Rëzimi i regjimit komunistë sigurisht ndikimi i Amerikës është i matë, por janë rrethanat tjera. Është rënje e komunizmit në Evropë lindore, e bashkimit sovjetik, e Çausheskut, dhe këto janë faktorët madhorë, regjimi shqiptar, mund të jeton dhe edhe 10 vjeçar të tjerë, pavarësisht nga kjo propagandë që mund të... Ekonomia, por e rëndësishme është që fillon... Ishte problemi... Kemi ardhur në fund të emisionit. Është pjesë e gjithë... S'kemi më kohë, po unë do rruja, është nga ato tema që do doja... God bless America. A, më morë në goja. Zoti e bekoft Amerikën për gjitha këto që ne nga ka dhëmë. Falemderit, profesor, falemderit, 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 më regjen, të ndëruar të lishkus, kjo ishe emisioni për sot, nga ure në në qafoku në dhe mirë.